dhe përshëndetje për gjithë ju të ndërruar miq, takohemi bashkë në këtë transmetim të parë të ditës së sotme në Radio Televizionin Ora, ashtu si çdo ditë në emisionin Ora juaj edhe për sot. Është dita e data 14 mars, ju uroj gjithëve gëzuar ditën e verës, edhe ta festoni sa më mirë këtë ditë, edhe pse në fakt është ende herët, por gjithsesi koha nuk premtonte për një mot mirë, donjëherë ose sa në shumicën e rasteve mjafton që të jemi pozitiv me veten tonë dhe gjithçka shkon mirë. Dalim nga gazetat që kanë mbërritur tashmë në redaksin ton, fillimisht me gazetën Koha Jon për të përcjellë titujt kryesor në këtë të përditshme me artikullin e parë, deputetët e rinj si te pazari i Milotit. Qeveria e ka rritur shumën për një deputet opozite nga 200.000 euro në 300.000 euro, kush pranon të marr mandatin e deputetit. Eurot e kanabisit po bëjmë punë, shkrimi kryesor e lexoni në faqen 3 bashkë me nën titullin një lloj si kasapët që zgjedhin kafshët dhe sekserët, qeveritar kanë nisur peshkimin e kandidatëve që blihen më lehtë. Diku përdorin eurot, diku vënë funksion favoret qeveritare, diku shfrytëzojnë qef mbetjet e kandidatëve ndaj drejtuesve të opozitës dhe në fund mbyllin marrëveshjen një lloj si në treg, duke dhënë edhe kapar. Është një skemë manipulimi gigante, financiare dhe mediatike, ku tradhëtarët politik po shiten si heronjë dhe opozitarët e vërtet. Në fakt, heronjët e rinj të politikës janë trajtuar një lloj si baktit në pazarin e Milotit, pasi të përdoren për diversionin e rrezikshëm ndaj opozitës reale. Në fund s'do t'i hynë punë as atyre që kanë bler, sepse zgjedhjet e parakohshme po vinë shumë shpejt. Artikullin kryesor pra të plot e gjeni në faqen 3. Mbasha publikon emrat e dosjes 184, Rama dhe dy ish ministra blen vota në faqen 2. Petrit Vasili Amerika i vuri vullën shitbleries së votës nga kryeministri në faqen 4. Fotolajm, presidenti Meta takon dy futbolistët e njohur shqiptar në Azerbajxhan në faqen 24. Ministri Elisa Spiropali, deputetët e rinj bën veprimin e duhur, tani miratojmë reformat në faqen 7. Analizë, bojkot diplomatik nda Edi Ramës në një vit e viziton vetëm një kryeministër në faqen 10. Raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit SBA korrupsion në gjithë nivellet e qeverisjes, zyrtarët nuk po ndëshkohen, shkrimin e gjeni në faqen 4. Kryetari i LSI-s Kryemadhi, letër KQZ-s së dhënje mandateve të LSI-s është e paligjshme në faqen 6 e lexonit plot. Këto ishin titujt e gazetës Koha Jon, zhvendosemi tek e përditshmja gazeta shqiptare. Pensionet, udhëzimi për të mësuar masën e përfitimit, tabelat me shembujt konkret në bazë të vjetërsisë dhe viteve të punës. Ekspertja Beskid Alia shpjegon si bëhet për llogaritja e masës së përfitimit, pensionit të pleqërisë, koeficientët e indeksimit të pagave që nga 90 e treshi. Artikullin kryesor e gjeni plot në faqin 11. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, zyrtarët e lartë shmangën ndjekjen penale, publikohet raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit. Vasili Amerika i vuri vullën shitbleries së votës. Presion dhe gazetarëve, shtëpia e Klodiana Lales u qëllua 10 herë në faqen 17. Lista e dosjet e pronave, 6.000 euro, 6.000 emrat që ju jepet e drejta për kompensim financiar në faqen 14 dhe 16. Basha, Rama dhe dy ministra blen vota, Kryemadhi, deputetet rebel si Andalusis. Kreu i PD-s ka nisur numërimi mbrapsh, deputetet e listës së opozitës shkojnë në 14 LSI-a. Kokës përfiton nga parlamenti i krimit. Në faqen 2 dhe 4 e gjeni këtë shkrim. Opinion nga Jorgji Kote, zgjedhjet europiane, sondazhet dhe negociatat në faqen 20. Po në rubrikën e opinionit nga Neritan Sejamini, nevoja për një strategji të ndershme të opozitës, lexoni në faqen 21. Kryeministri Zaev në Tiranë, Rama, Rusia nuk është tifoz e zgjerimit Bashkimit Evropian në faqen 5. Vetingu, fshehu dënimin për vjedhje, merret i pandehur
ish gjyqtari gjykatës së lartë në faqin 8 e gjeni këtë shkrim. Taksat, ambasadori i Bashkimit Evropian, Soreka, monitorim tenderave, kujdes me parat publike, në faqin 7, dhe artikulli përmbyllës, vrasja e trefisht, masakra të zogu i para, peli burg për jetë për vrasësin italian Salvatore Letizia, të plotë e gjeni këtë shkrim përmbyllës në faqin 9. Përcollëm edhe titujt e gazetës shqiptare në faqin të parë, ndërkohë të zhvendosemi tek e përditshmja Shekulli, kryeartikull, Matthew Kenzian, SBA, NATO-s, i duhen mjek, Shqipëria të rekrutoj studentët. Në një intervjis për Shekullin, nga Boston Institute Technology of Massachusetts, Shqipëria të kryoj bursën për mjekësi. Në faqen 4 dhe 5 e gjeni këtë shkrim kryesor. Qeveria humb 3.1 miliard lek në gjyqe me privatët, Bashkia e Tiranës kryeson listën në humbjen e gjyqeve, prishje e kontratave, dëmi ekonomik, çdo vit mbi 1 miliard lek, në faqen 12 dhe 13. Koment nga Koço Kokdhima, koalicioni i turpit, në faqen 9, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Departamenti i Shtetit, peshqit e mëdhenj, i shpëtuan drejtësisë, në faqen 2. Deputeti Bushati në hetim për fshehje pasurie vendosi gjykata, Prokuroria e Tiranës refuzon të hetonte deputetin e Partisë Socialiste Ervin Bushati për fshehje pasurie e falsifikim formulari të deklarimit pasurisë në faqen 14 dhe 15. Festa qeveria anuloi ditën e verës nga frika e protestave në faqen 6 dhe 7. Takimi Zaev, ne nuk kemi borë kur si opozita në Shqipëri, në faqin 7. Altin Mele, pedagogu, Universiteti i Tiranës, nuk ka akredituar programet e studimit. Ligji i parasimin e lartë krijon oligarki në universitete, mosnisja e procesit akreditimit, mungesa e stafit akademik, e rëndisin Universitetin e Tiranës me cilësi më të dobët. Në faqin 16 dhe 17 dhe shkrimi përmbyllës nga Fatos Bajaku, reportazhe për te gardeve për Shqipërinë tjetër, në faqin 18 dhe 19. Të është në titujt e shekullit, vendosemi në të përditshmen tema. Në parlament tani kemi një tjetër LSI. Shkërboqi LSI-n Monika Kryemadhi në më pak se 2 vite. Në faqin 3 gjeni këtë shkrim kryesor. Raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit, pronarët e televizionëve në Shqipëri përdorin mediat e tyre për presione dhe përfitime nga qeveria, zyrtarët, politikanët, gjyqtarët dhe biznesmenët nuk ndiqen penalisht, në faqen 7. Kurse Sali Berisha bënte listat e deputetëve të 96 dhe planifikonte ta nxirrte azemin nga parlamenti, shkrimin e gjeni në faqen 10 dhe 11. Dosjerë si tentoi qeveria shqiptare në 1937 që të ndaloj fenomenin e emigracionit familjar në faqen 10. Intervista rëfet kryetari i ri muslimanëve shqiptar në faqen 67. Dëshmia lista me torturat e tmerrshme që përdorte sigurimi në faqen 11. Si nuk duhet të sillet SBA me Berishën dhe Rudinën në faqen 8 nga Mirobaze. Kuna ka humbur presidentin nga Alfred Feza, po në faqen 8 dhe artikulli përmbyllës, klithmat e Petroninit dhe hipokrizia opozitare në faqen 9. Këto ishin titujt e temës, zhvendosemi tek e përditshmja MAPO. Raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit, qeveria e zhytur në korrupsion, blerje votash dhe censur medjash. Raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit konstaton probleme të mëdha në çështjen e korrupsionit në vend, të shtrirë në të gjitha nivelet qeverisëse, përmendja shit blerjes së votave
dhe problemi theksuar me censurën e medias që vjen nga politika dhe biznesi. Hulumtimi Mapos për raportet e dash në 5 vitet e qeverisë Rama dhe fshikullimi i veçant për çështjen e zgjedhjeve në faqen 3. E lexonit plot këtë kryartikull të Mapos për sot. Basha në Dibër, e janë në protest të largojmë krimin nga pushteti. Turi për 16 mars, ndosja 184 është fundi politik i Edi Ramës dhe bandës së Ditaj Dudve. Në këtë dosje janë kapur Gafil Edi Rama, Damian Gjiknuri, Ulsi Manja, Sadria Bazi, duke bërë pazare me Mirlalën, e krimin organizuar për të bler vota dhe shantazhuar Dibranut. Në faqen 4 gjeni plot. Histori vendi gjeografik i Shqipërisë etnike, në faqen 12 dhe 13, premtime Bosch Air Albania zhduket përsëri. Incidentet ajrore, mjeti rrezikshëm dhe në Rinas, aviacioni civil lë pas dore sigurinë, në faqen 2. Sport këmban alarmi për Partizanin. Gardiani Kuqezi, garancia e Lazios, Trakosha e ka të ndaluar të mungoj. Qarkulloi miliarda euro, impakti jashtëzakonshëm i futbollit në Spanjë. Masa dhuna ndaj gjyqtarit, trem federatën dhe stuartët, trajnim ekstra për kombëtaren në faqen 9 dhe 11. Analizat cilët janë treguesit e deficitit demokratik nga profesor doktor Fejzi Kolaneci në faqen 4. Opinion nga Rozi Spinks, turistët në Shqipëri nuk vinë duke ironizuar trafikimin e krimit. E krimin në faqen 7. Në rubrikën opinionit keni dy shkrime, Gjermania të ndaloi përpjekjen e rrezikshme për ndarjen e Kosovës dhe nga Bernd Riegert, Bashkimi Evropian i shokuar kërkon një plan nga britanikët. Në faqen 7 gjeni plot, keni edhe karikaturën e ditës nga Rrëç nga Bujar Kapexhiu, Ballokumja e fundit. Të ishin ditët e Mapos, vendosemi tek Gazeta e Radhës, dita ekskluzive Spartak Braho, replik me Bendukun për Saliun, çfarë më ka ndodhur pas publikimit të intervistës time në dita lidhur me rekrutimin nga agentura e huaja të Sali Berishës, ku i ka marrë të dhënat se kush e ka rekrutuar dhe kur. Aliana Dolli është gjallë, a do dëshmonte nëse këto fakte përfundojnë në gjykatë, për cilat nga materialet që botova janë në DNI edhe disa i shefa të shërbimit informativ, se përpjekja e Saliut për të zhdukur provat e bashkëpunimit të tij me agjenturat ka qenë misioni i pamundur. Në kasafortat e kujt ruhen dokumente sekrete të kësaj kategorie dhe kush i ka kopjet që Saliu nuk i ka ditur kur. Në faqen 5 e gjeni të shkrim kryesor në dita për sot. Kisha ortodokse e Shqipërisë mes Rusisë dhe Ukrainës nga Shaban Murati. A është korrekt nxitimi i Kishës Ortodokse të Shqipërisë për të shpallur menjëherë vendimin se nuk e njeh autoqefalinë e Kishës Ortodokse në Ukrainë, të Ukrainës? Në faqen 4 gjeni detajet. Vargjet shtithem Shqiponjës kur edhe vet jam i plagosur, në faqen 6. Të tjera shkrimeve të shojmë, Kamero Baze, si nuk duhet të sillen Shëbat me Berishën dhe Rudinën, në faqen 7. Raporti Departamenti Amerikan i Shtetit, politikanët e gjyqtarët shmangin ndjekjet penale, korrupsioni në qeveri, në faqen 3. Emri im si shenjat e gishtërinjve nga Mojkom Zdeqo në faqen 16. Fryma pagane ditës së verës, 14 marsi, detajet në faqen 18. Pranimet e reja, dy kriteret për përfituesit e rinë Universitetin e Sporteve, në faqen 14, e gjeni në faqen 14. Përfundojmë edhe me gazetën Dita, do të ndalemi në vijim tek gazeta Telegraf. Fati i kombit në dorën
e një njeriu të vetëm, analizë nga kujtim drishti, mësimi i parë që historia na la në fund të shekullit, ishte që fatet e vendit janë shumë të rënda për të mbajtur nga një njeri vetëm. Po jetojmë në një Shqipëri ku vetëm flitet Shqip, por asgjë nuk është më e saja. Kemi një vend të pasur, por për kë? Edhe Afrika është një vend shumë i pasur, por jo për popujt e saj. Qeveria po kalon fazat që na kujtojnë atë të kaubojzve në lirinë kaotike, ku zotëron ligji e më i forti. Jemi pa organe kushtetuese dhe ku të tre pushtetet janë kapur nga një dorë prej frikës. Në faqen 4 dhe 5 e gjeni këtë artikull kryesor. Departamenti Amerikan i Shtetit të fuqishmit shpangi ndjekjen penale, raporti i përvitshëm mbi të drejtat e njeriut në botë thekson se në Shqipëri ka korrupsion dhe mos ndëshkim të zyrtarve. Liria e shtypit dhe medias ka qenë nëntrystin e qeveritarve me proceset gjyqësore, mungesën e fondeve dhe censurën. Në faqen 2. Arbitrariteti i zyrtarëve, ministrat përzën specialistët për të marrë militantët, 31 miliard lek janë dëshpërblimet nga gjyqësori. Në faqen 3. Ja skema si futen parat në treg, sektori ndërtimit i kapur nga pastrimi parave, kompanit fantazm pa fitime me projekte miliona euro. Në faqen 8 dhe 9. Neritan Sejamini, strategji manipuluese të normalitetit të Ramës, e mund vetëm strategji e ndershme e opozitës në faqen 6. Politika e ditës, kreu i kuvendit Rruçi takon kryeministrin Maqedonas Zaev, Lërzim Basha, Bashkimi Europian, ka dy standarde ndaj qeverisë së Ramës, Erion Velijej, të mbjellim një pemë për njeriun tonë. Shqiptarët e diasporës, letër për kryeministrin Rama, detajet i gjeni faqen 4, 6, 7 dhe 14. Specialisti Fadil Kepi, pensioni i shtetit dhe i përpunojësit e kooperativave, masa e pensionit për individet kur ke më shumë vite pune dhe dalja në pension e migrantve, në faqen 10 dhe 11. Prokuroria nisetimet, identifikohen zyrtarët në qendrën spitalore universitare në Tereza për stokun e 520.000 medikamenteve të skaduara, të cilat përbënin 93% i ilaçeve me vlerë 5 miliard lek, në faqen 14. Opinion lumti që e përcolle mëmën me këngë nga Kristo Mërtiri në Bruz Hasko, luftetari brigadës nga Bashkim Koçi, në faqen 17. Përfundoj me telegrafin e Cimerilindjen Demokratike, Shqipëria në këmbë, kushtrim nga Dibra, në 16 marsi, uragan popullor, drejt Tiranës, është ky shkrimi kryesor. Dosja 184 pazaret e Ramës me krimin, në këtë dosje janë kapur Gafil, Gjiknuri, Ahmetaj, Manja, Bazindreu, Sterkaj, duke bërë pazaret me Mirlanën dhe krimin e organizuar për të blerë vota. Basha, betejës do të shkojmë deri në fund, do të heqim me njëherë taksën Rama për naftën 300 lek më lirë për liter. Dhe artikulli për mbyllës i RD-s për sot, Departamenti Amerikan i Shtetit, media dhe gazetarët kërcënuar në Shqipëri. Ecim me integrimin, SBA i vëvullën shitblerjes së votës, Vasili Dash foli qartë, zgjedhjet e 2017-s ishin shitblerje vote dhe presion. Nga shitblerje votës u zgjodhi Edi Rama, kjo qeveri dhe deputetet që ndërtuan kapjen e shtetit, ndaj Edi Rama dhe qeveria janë të jashtëligjshme, rrëzimi i tyre është shpëtimi i demokracisë dhe i qytetarëve. Në faqen 2 dhe 3. Andri Brahimdari, LSI nuk do të jetë pengë interesave private të askujt. Letra e kryetares së LSI-s drejtuar KQZ-s Monika Kryemadhi, çdo mandat i dhënë nga KQZ-ja nga lista shumëmbrore e LSI-s përfaqëson absolutisht këtë parti. Klajda Gjosha, zvendësimi mandateve jo ligjor dhe antikushtetues, në faqen 6. Koment qeveria ra, po në faqen 6. Edmond Panariti, LSI, jo pjesë e një parlamenti të shndërruar në zyrë notariale të qeverisë.
dhe artikulli përmbyllës për sot i do të përditshmes integrimi Edmond Hadzhinasto Sobranit nuk mund t'i blihet vullneti nëpërmjet paras, forcës apo kriminalëve. Mirë kemi përcjellë pasqyrën e shtypit në këtë pjesë të parë të programit Ora Juaj, teksa jemi rikthyer në studio dhe do të vazhdojmë deri në orën 7:30 me bashkëbisedimin tonë të përditshëm me qytetarët në dy numrat telefoni që keni të afishuar dhe në anën e djathtë të ekranit tuaj 04-2344-720 dhe 069-670-2024 në komunikim të drejtë për drejtë për të dëgjuar shqetësimet e qytetarëve dhe për të bashkëpunuar me ta, me gazetarët tanë për të dhënë zgjidhje çdo problemi që kanë. Kemi telefonatën e parë për sot? Po. Alo, mirëmëngjes. Alo? Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotëri. Doroj për programin. Faleminderit. Nga Durrësi ju flas. Po. Unë pak kisha një 2-3 probleme kështu të vogla, po një problem që e kam shumë e kisha me këto spitalin e Durrësit. Ndryshon problemin në urgjenta. Është të rregullu shumë një, se ja marrë shpesh, ashtu kemi problemin, po ndryshon shumë gjendje skandaloze në kirurgjinë e Durrësit. Kirurgjinë e Durrësit bëhen operim dhe u lindi problemi për të bëhë një operim më të përzdyti masë disa ditësh, për që kemë bëhë një gafe doktorit, duhet jetë doktori vetë që ka bëhë se nuk merë në tjetin në dorë. Mi po ky doktor mund të jetë edhe me leje, mund të jetë jashtë shtetit se këta janë të punësuar ku me i vënë e ku me i vënë, duhet presi tjetri që të vdesi edhe nuk të merë njëri në dorë. Po, po. Edhe më me keqja që problemi është që nuk ka aparat me matë tensionin. Kirurgia nuk ka aparat me matë tensionin, dytërohet i smuri për të shku me ble një aparat. Në dhe në këtu. O shumë ndryshe kjo urgjenta, e unë gjenca është rrugullut, për të them që unë jam pak në këto që i shikoj vetë në sy që jam marrë. Se kisha për si problem të... Jo, e çuditshme në fakt që mos ketë aparat tensioni kirurgji, se di. E çuditshme më duke dhe jo e çuditshme, po është e rëndë, nëse s'ka një aparat tensioni në kirurgji. Shko, jo ma darë, shko ma se dje, mram, shko, unë vetëm pranej për nga ide, se u shqetsova dhe unë me të them sinqeri. Po pra, prandaj po them, zërsh. Atëherë, mos me gjetë kirurgjia një aparat për mamat, atë pse rrin kot ata njerëz. Ata shikojnë vetëm ke parë, vetëm ke parja, ke parja. Edhe parjen tu marrëm, po japin njerëzit të shkret, e marrin nga ja heqin bukun vive ve kur vjen puna për doktorin e hapin. Okej. Okay. Isha diçka për këto për këto politikan. Kto që zëvendësohen këto deputetët. Kto kjo është ajo grafa e ti kodit që kanë zhjohë të shokë e dirame me Sali Berishën. Se aja thot nuk është depoteti im, thot LSI-s që zëvencohet. Po mi më depoteti jo, pa e kështi në rralti. Po pra. Si mas e rralës, është vendosa i tjetri. Pa ne kjo ishte një grafe madhe që nuk dun të bëjnë shtetë, se këta për vete e kanë siguru çdo gjë. Okay. Edhe pra ne thot, sot gazeta tje urugani nga Dibra. Qa të bëjnë ata? Kanë men me bëjnë i 97? Sa këta këshu, ndryshe nuk shka. Okay. Pra ne po them që situata është shumë e keqe, pra ne dojtëshe njëzëve, kini kujdes, në protest duhet shku, protesta për të kërku këtë, por jo të meren të djegin, të dirë se gjithë në kurris ton bina të gjona. Në qartë, okay, të falenderoj shumë, të uroj një ditë në barë. Presim të telefonatën tjetër, alo, përshëndetje, mirë mëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zonjë. Juroj, unë jam Mirela, ola para disa ditësh nga Mallakastra dhe nuk ta marr kontakt me një gazetar. Për çfarë problemi, zonjë? Për problemin e shtetit, jam paraqitur dhe kemi arritur ta marrim dot. Për çfarë edhe njëherë të lutem? Tjetër, jam me një familje të sekutuar dhe nuk na ka dalë emri të mësh problemit për pasen e drejtë. Do të flas me një nga ajo gazetarët. Kur folët ju me nezër? Kam folur, kam dhe numrin e telefonit. Është? Pani me 293. 293, 68, 25, 35. Jo, dhe njëherë, 068. Po? 25, 35, 293. Po pra, 068, 25, 35, 293.
ish mësuesja, kam qenë. Po, e di pra ti, edhe që ju kanë hequr nga puna, keni thonë. Keni qenë problem familjar. Keni qenë edukator apo jo? Po. Po pra, e kam rast, po duhet t'i marr një herë gazetarën telefon zonj. Po nuk më ka marr asnjë zotre. Okej. Si është e mundur tani se s'është bomba atomike, nuk e di. Do komunikoj edhe. Po që mua më thuhet që kontaktohen, gjithsesi do ta konfirmoj me ta, se duke dëgjuar vetëm ju do marr edhe. Po duhet të flas me gazetarët që edhe u mos bezdit shpesh. Jo zonj, nuk ka gjë, nuk bezdisemi, ne prandaj jemi këtu. Po do t'i them pas emisionit se s'di ç'të bëj tani domun, nuk e di çfarë përgjigje t'ju jap. Do ndihmoni se nuk më ka marrë njerëj. Okej, pra, atë po them pra që do flas pas emisionit edhe do t'i pyes nëse ashtu pasaj do t'ju kontaktoj. Pas emisionit. Urdhro? A mund të flas me një nga Po pra, po do t'i marrin ata pra zonj, se janë shumë gazetar, më kupton? Edhe do t'i them. Ja ka marr para 3-4 ditësh dhe nuk kam marr kontakt me ju, ju lutem. Si thatë, nuk e dëgjova. Ka marrë para disa ditësh dhe s'ka marrë kontakt me asnjë nga gazetarët. Po pra, atë po të them, do flas pas emisionit me gazetarët, zonjë. Ti pyes që pse nuk ju kanë marrë, por gjithsesi... Faleminderit edhe juve. Doni një punë shumë të mirë. Okej, faleminderit, zonjë. Për vlerësimet, presim ndërkohë telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit. Në mëngjes, zotëri, mirë sa erdhët. Jeni të mirë, faleminderit që na dëgjoni. Kemi sot duhet hallë. Po një nga problemet që kam shqetësim dhe dëshmojmë këtu, ka mjek shumë mirë, dhe më përplas shumë mjek, ka dhe shumë mirë, po janë shumë pak. Po në dush, nuk ishtë absolutizoj gjithë mirë, ka shumë pak mirë, para sa dhe këmë bërë e në operacion, a i mjeku e bani me kompetenës gjotë, mërë edhe paratë, dhe u zhduke iku, në krye 3 ditëve, natën, u detyruam të shimë këtë Italia Amerikanë, se këtë bërë një katahu, edhe kam kërkuar të shi, se si të zgjidhim në sepse ligjë ishtë nuk duhet të rahim doktorat, ata e shumë njëtët. Kur a i bërë një krim tyllë... Pëse që fa ndodhi? Ndodhi me ju? Po ndodhi me dhe në ti, me pra është... Me kë? Me kë? Nuk e të gjovë? Nuk bëja bëj publik emrin pa u takua me ta, e kam kërkuar të vidë, më fadisht, Dhe u detyruar të shkoj natën në ke Amerikanit, 3500 euro tjera, faleminderit. Po mirë, okej, mos përmendim dhe emra se bëjmë reklama, por pse, çfarë problemi pati? Pati problem me mitrën, nuk e di, po... Jo, po them pas operacionit, po them, çfarë komplikacioni kishtë? Pas operacionit u shdo, nuk e di, ma than ka shku në Itali, edhe ajo filloj krizat të mershme, temperatura, shto, dhe detyruar të shkoj Ta shem, tja Amerikani... Po, faleminderit. Ebe, shka, po të dashtun dhe t'jap me data, gjitha, e me gjana, sepse nuk duhet t'i rafim mjekët, mjekët në shtojnë, po kur bëllë në brimë... Po, jo mos duhet t'i rafim, pëse duhet t'i rafim, së është mjekë nuk është për t'u rafim, zotri. Po, kur a bëllë në brimë t'i... Po, s'ka lidhje, ka instancat të tjera, nëse i vërtet nuk ka bërë punën mirë, ka ligje, ka regula, ka shteti, si jeni as kush, as unë, as ju, as i tjetër për të rafim mjekët dhe as kënd, më kupton? Jo, nuk jam dakord, nuk jam përjesë të sevat. Po me shkoj që ka dhe përgërën këtë problem nuk e zhjith asë njerë. Po mi e me të rraur e zhjith pas taj? Me qënë e njeri i, a i duhet përgjigjit, duhet të të zohan, këtë e konserva. Po pra po, do më thonë, kur nuk zhjith me gjukat, ju me ndoni se me të rraur e zhjith, dhe? Jo, po si pra? Nuk e jam dakot. Po, të shi që të dhe? Balis. Dhe gjo... Po, doktorat... Oke, nëse keni të tilë pretendime, ma e mjë një numër telefoni dhe të të flasme një gazetar. Po dhe vijë atje për këtë punë, dhe vijë atje, dhe vijë të gjaj. Një, dhe së fundi kam dhe një problem të përgjithshëm, e kam gritë dhe njëherë, jë të bazënëm në dush, o në lejtë dashën, unë nuk di se ku është që është ingrejnë problemet, o thash të abinja të bumi të shofë të kamarë. Po ma je pra numër e telefon, ti s'po mi jebë numërit dhe bje bumi, thot. Po të ashtë unë nuk e maj mërmen numër e me ashtë, si t'ja bëjmë. I bje ekstra një shirë Telefono prap nesër, gjithsesi, s'ka problem. Mirë, pa tjetër dhe da bëj gati, faleminderit që... Gjithë mirat, faleminderit. Presim telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Alo? Alo, mirëmëngjes. A kemi linjë? Mirëmëngjes. Po, mirëmëngjes, zotri. Përshëndetje, zi e kalot. Mirë, mirë. Mirëmëngjesi, jam një qytetar nga Durrësi. Po? Une, sa për spitalit janë 0 herë këtu. Unë e mba të prejmë për vete për vjam,
edhe rrjetin e kom ble vetë që s'kishtë spitali. Mm-hmm. Dhe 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 kusë ka një rrjet me vu edhe vajohet tjerët pastaj. Që si janë. Në kuptoj. Edhe sapa të unë duhet jam në plajsh këtu dhe ka është një kanal këtu kemi para banesave edhe ka 12 djetës nëse kem pas kujtare bashkis fare dhe asë njojim se kush është. Mhm. Po. Ja hapish votën e mës shifet kujtare bashkis që ha dhe ka popja të qasë mm-hmm. ashtu vesh në Shqipëri në dhe këpun vesh. Në fakt vetëm në Shqipëri kërkohet që shihet kryetari i bashkisë, sepse në botë nuk e njohin edhe kur ikun në autobus, thjesht bën punën edhe nuk. Nuk kupton? Okej. Okay. Mirë zotëri, faleminderit. E po tani. Faleminderit shumë për telefonatën. E çfarë pa çfarë, po, domethën jo domosdoshmërisht kryetari i bashkisë duhet të shfaqet në publik që njerëzit ta njohin edhe zgjidhin hallet. Domethën thjesht po po të ekzistojë vullneti i mirë, bëhet puna edhe pa e njohur kryetarin e bashkisë në kuptimin e drejtë për drejtë fjalës. Po po s'ka njerëz ai pra një javë erdhi edhe kanalin ka bë e boni si dishë ka bën kanal kinete jo. Okej. E kuptova. Ka dove erdhi boni si dishë ka bën kanal kinete jo. Hidravore të lesh. Mhm. Okej. Mirë, të falenderoj shumë për telefonatën dhe të uroj një ditë mbar dhe gëzuar. Sukcese. Faleminderit. Faleminderit. Telefonata tjetër, mirëmëngjes. Mirëmëngjes zotër. Po e dim, e dim. Po merrem shumë po na duket larg pas nesër që shkojmë protest. Po hajde që sot rrin Tiranë. Filloi rrugoni nga Dibra, nga Kuçi, nga Hasi, nga Tropoja e djen koni spol. Mhm. Do ta ketë vështirë të jap mas rrit në Tiranë atdi. Ra frikatak. Ai do ikën dikon tjetër, gjoja më përfushat. Doja të tërgojnë mirë popin, sepse bosha për botë një lider historik, evropian. Bosha lëzim në gazetë, i ndoshe me vëmenje, se i lëzova është bukur, si që ishë, si lëzova unë. Dhe s'kishtë folë departament një shtetit Amerikanë. Po. Ta rojnë në dirama që në të vëgjasin që vrinë, ma të tratorë. Ma ta njerës që si ka votu populli, ata 15 vetë. Tani që i ka votuar populli, i ka votuar populli ata, po? Po pra, po i ka votuar populli, mos thoni si ka votuar. Jo, ata si ka votu populli. Votu më kanë qenë 15 vetë, ata dhe ku ka shku ligë. Ashtu, ha? Po ku e dinte elektorati që sa deputet do dilin? Po mirë, sa ta zëta porin rogën ma shumë se një mujë, ose dy mujë. Po mirë, më qënë si ka. I kanë morë 500.000 euro, i kanë... Po, po. Falenderoj shumë. Gjithë mirë, të presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Alo. Mirëmëngjes. Edhe gëzuar ditë në verë. Gëzuar? Teshti. Ti nuk e feston, më duket, apo jo? Më fal? Ti nuk e feston ditë në verës, më duket. Unë? Po. Se betohem, jam një nërë atë janë dhe një stralë, nuk jam fanatik. Në fjalë vetëm fut nuk jam në xhami, po jam fanatik në fjalë. Ju s'ka lidhje me fanatizmin. Është ditë me muslimanët. Po jo, është ditën e verës, se kjo s'ka të bëjë me fjalë jo Allah Turka, se unë ditë 45 vjet në fjalë në 14 mars, Allah Turka është dita e verës. Çështi. Okej. Okay. E mendimi. Gjithmonë si mos meje. Mhm. Mendimi. Besimi. Fjala, ideja, do t'jenë dhe janë si masmeje personale, jo të përgjithshme. Teshti, fëmija, i pimi, dhe njëriu që është në ditë kja hnetit, është pa ditë si maj malë i të vërdetës. Aj e zbulon të vërdetën. Do të shkojmë një fjellë se... E zbulon, po si a thot do të kujtë, ama? Më falë? E zbulon, po nuk ja thot do të kujtë. E zbulon ajo shkeleti me fjellë fëmija. Po pra, e zbulon, po nuk ja thot do të kujtë. Edhe i pini prapë se prapë, dhe i shenë ditë kërmeti, s'ka ka mi fjellë, më vërë vetë, s'ka si futet. E pra. Edhe e në gjera, i du më shetë, që të është një mund të higu shfrikës.
jo, jo turpit, apo krimit. Po pra. Teshti, i lumi aj që ka arrit të mësoj që im shefet dritës. Na im shef në dritës më të një zoti, jo si ka do që im me zdiës, mi fjell me pullën. Pa, teshti, se ato im shefet nërësirës, kafsht. Do të një fjell me zbutë, se ka e kam lezu diku. Me në gjese i ka lëgurë në hollët dhe fjallë të tamë dhe duhen. Sheni i hekave dhe sheni enda qatë të kohen. Tështi, dhe që një qa sheni enda qatë, fillon i qahet sheni hekave. I thot, i përgjërat i thot, shabën thot, si shetek thot, një shiin, borë, nakur, pastre, pastan, pa... Zot, pa një fjallë si skudjesë të kush. Po, po, po. Unë, thot, jam bom një fjallë mu varë, thot, më hekra, thot, lidhate, me shtremë, me harë, me pijim, me kujdes, por ama, jam i lidhëm, edhe po. Jam bom dretë, mu aratis edhe unë një praktis hekrat, mu ma bashkan për nënë. Ashtë e vështiri, thot, ki ishtë një në të cakë, thot. Unë për nënë, si shtje me ta, thot. Si përfonim higu, i praktis hekrat. U sillën e sillën e filloj vjesht e gjimën e ketë këtohtë njën e tjetër, pa harë, pa pije, dikush gjutin gurë, dikush jo ujko i sen e tjetër, edhe thot, ja thot, nuk mund e të rej, thot, unë jam të shku prapë, zërë me të rrurë, tha po mirë banë. Tesh, ja të rej shnetet njëra, këtë është ta ma njërë. Okej, okay, mirë, unë e kuptova mesajin, të falenderoj të rrurë ditë në barë, telefonata tjetër mi mëgjes. Alo, mi mëgjes. Mi mëgjes, ti fi filloj që të shkoj ëmbël e ëmbël. A, po, më ëmbël se kash. Gjithë neve ke juve gjemë më mbështetjen, jemi të aman që neve falim në gjënatët. Jo, me zonjë, se si jemi pra të punë. Po, për zotën, jo, flasim se juve gjemë për krajen. Kuptoj. Sidomos ke ju njerë. Falem deri. Edhe kësati, nuk diskutohet. Po, po, pa tjetër. Nuk ka asë një penges të kjuve. Kur mundojnë që të mbyllin telefon, mbyllin ata që kam izën në kësullë. Kurse unë i kam gjërat, nuk kam asë... Si ishte kjo mbyllin telefoni, se kuptova? Po, jo, mbyllin telefoni ata që kam izën në kësullë. Aha, mbyllin vetë, po mbyllin. Mundojnë, jo, kanë marifetet e tyre. Kurse unë s'kam asë një loj marifeti, kam të drejqë që flasë, që më kam për pa drejqësira, edhe i kam të gjitha, mi kam brënda kuotës, 275 metrë katrorë. Që unë nuk i kam asë një bosh njeri jutë. Për kundër një mua mi kanë borxet. Pa tjetër. O Klod. Dime, dime. Në kurban. Të dua fort. Për qafime, falim derit. Telefonatën tjetër, alo, për shëndetje? Uleni pak zërin televizorit, ju lutem, alo. Alo. Për shëndetje, ule pak zërin televizorit, të lutem, sepse të gjohemi dy herë. Për shëndetje. Të lutem, zonjë, ule pak zërin e televizorit. Po. Të lutem, zonjë. Atere, më lurë zuar pjesën e ditë sëvejlës. Zuar. Nga telefoni, ju zoj? Po. Zoj, të lutë, më të gjo nga telefoni, jo nga televizori, të lutë. Po, nga telefoni. Oke, okay, shumë mirë. Dhe isa të mi i bërë një përgjigja, nuk e ditë interesohesh e të punë amnistisi që u pojë. Nga telefoni, ju zoj? Nga qyteti Korçës. Po. Sepse isha shumë e interesuar se kam një të afër brenda dhe përfiton të nga kjo amnistisë e tërshme. Kam përshtypjen që aktualisht nuk bëhet, sepse ajo u fol për para festave të fund vitit, por duhe një votim në parlament, një gjë që nuk ishin gjithë numrat e nevojshme, aq më tepër tani kur opozita është jashtë parlamentit. Gjithsesi do interesohemi për nëse ka ndonjë iniciativë më konkrete dhe do t'ju kthejmë përgjigje pa tjetër. Mirë zonjë. Faleminderit. Shumë faleminderit edhe ju për telefonatën dhe për interesimin. Presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Sa kemi? Okej. Okay. Dy numra telefoni 04-2344-720-069-670-24. Jemi transmetim të drejtë për drejtë në televizionin Ora, në Radio Ora 96.7 MHz, në Channel One, në live streamin tonë dhe po ashtu në kanalin zyrtar në YouTube me cilësi maksimale të figurës dhe zërit. Ndërkohë, presim telefonatën e radhës. Alo, mirë mëgjes. Mirë mëgjes, zotëri. Apo zonjë, nuk. Alo. Zonjë, jam një... Oke, okay, zonjë. Jam një ojgjë nga Vlora. Po, zonjë. Dhe jetoj jashtër. Po? Edhe kam kërkuar, një kam kërkuar,
Po më ka ardhë një letër nga gjykata e Vlorës. Po. E kërkova këtu në avokatën, edhe më thonë që Edhe një herë, fol pak më qartë, të lutem, sepse dëgjohet me zhurmë. Zëni nga tre. Po? Se unë jam, jam 25, 30 vjetë. Jam 70 e 1 vjetë që e klonit. Po. Ku jetoni aktualisht ju zonjë? Ku jetoni aktualisht, nuk jeni në Vlorë? Në Afin, Afin. Aha, okej, okay. Po? Në Afina. Dhe qëfar, ku konsiston, qëfar përmbajtje ka letë? Po? E marrë telefonë, e mësonë bajta dhe në vlo para një muaj, për e mëson që në mos i jetinët është qupa jote. Unë dy qupa që i kam... Po për qëfar është letra, zonjë? Masë jarë o pak për... Për e i kam në shkollë, një kam për të dretë për sotin të shkollë në lakë për dërbët. Po? Por e tjetër qupa i kam për dresi. Ma shpjego pak të lutem, çfarë është letra, por çfarë ja u kanë sjellë? Çfarë letre? Është vënë një lukë nisim se, është vënë një grindje në Vlorë, një grindje, e ka ardhur një shik nga Vlora, po unë jam plakë, më kupton? Dhe i që ima avokat, më tha avokat e të gjimë tha, si në leket të nga, e pasat do shërë, do bëndë qëto problem. E në qaj që gjo, leket do të japu një thash, dhe asë është për të dhani thash, pa ma do t'ishtë një gjë. Jam me të plak, po jam shumë, sa ne ka do të sjev? Ja, ani këtu tha. E si më një sa marrë dhjo, ani se je për të dënuar tha, në burg, po edhe tha. Si që jam e këta, ani problemi. Po unë prap nuk e kuptova, zonjë, për qëfar letre, se dëgjoni me shumë zhurmë dhe ju flisni shpejt. Mas qalo më nga dalë, letra, qëfar thot, për qëfar është? Letra është bërë një shë, në vlogë. Qar është bërë? Shë, grindje, si në shë. Jam nuk ju dëgjoj mirë prandaj. Po, edhe grindje me skujt. Me një çifti. Po. Edhe më ta unë Vlorë, para po. Një dy muajve, edhe sqaruam këtë muhabet. Edhe më dashja Vlorë më ka nisur një letër prap në këtë adresë. Çfarë thot në letër pra zonjë? Çfarë thot letra? Ma thuaj pak, të lutem. Dëmisht të paraqitesh në Vlorë. Po pse? Po këtë çështje. Po e njihni ju atë çiftin që është zonë? Ase një fare. Po që lidhje keni pastaj? Ate në tash, ore, se një fare, e pare, po dhe e qëtë punës, va dalë në bashkia, në Vlo, e dha posa me kërëtarën e Vlorës, më kupton? Mhm, të dëgjoj. Ere, e sa kërëtarë i Vlorës, më në qatë të dhja, ku du në shteta i thash? Unë edhe nuk të dhe një të flasë shqipen, më kupton? Mhm. Lorë, në lasë më kupton, unë dhe edhe një të flasë shqipen. Jo, mirë, shumë, kush ka thonë? A i ta shumë, kërëtari. Mosë më zhikë, ta, unë për të ndimoj ta. Po. Më shdo për dhe me lamurë mua, ta i shkreti. Mhm. Në shkara së mitë këtu. Po mirë, kur është bërë sherri? Keni qënë në Shqipëriu, në Vlorë në rastin konkret? Në të gjokë, kur është bërë në sherri, unë shkam qënë fare, pas një jave e rda unë, pas edhe një jave. Po pse e rda ti pas? E mora vesh. E mora vesh. Vajtër, mi gjithëtova me ta njëzirë, ta keshën. Mojë, që janë këtë një shukë shukë. Oke, oke. E kuptova. Dhe që farë kërkoni ta një zonjë? Në lutën në shikoj, qëpër e kësu në Shqipëri. Në Shqipëri. E qartë, oke. E kuptova. Po, zonjë. Falenderoj, shumë, partinë socialiste. Ajde, mirë. Gjithë mirat, presim telefonatën e radhës, alo, përshëndetje, mirë mëgjes. Alo, mirë mëgjes, zotëri. Aldo, jam një qytetar nga bashkëtire, dhe kam bëllë i telefon të këtu për një tia leka i ka vajtë. Nga telefonon, nga telefonon? Nga telefonon një, zotëri. Nga bashkia Rogozhinës, nga Rogozhina. Po pra, po unë quem Klodi, nëse do të adish. Kam një problem që me kompensimin që nga kanë zonë tokës. Sotë që kanë bërë rrugë nacionale dhe nuk me kanë kompensu. Po. Të kam lodhë i numër telefoni aty para një 10 vitesh. Po, e mbaj mund, po. 131 në fund, 068, 23, 29, 131. Edhe nuk kam pas një kontaktim, plus Aldo se... Po, nuk jam Aldo, mo. O, zotëri. Kurdo? Nuk jam Aldo, Aldo është e klani. E, jam Klodi unë, jo Aldo. Klodi, të lutëm. E.
Jo, se mos e prit nga Aldo, prandaj mos kanë marrë dhe ja, kanë thënë marrim nga Ora News dhe ka thënë jo pres Aldon. Nuk ka gjë jo për shaka. Mesazh me 181 apo 131? 131. Nuk e kam këtu zotri, kam një me 181 dhe mos ndoshta e kemi ngatruar. 130 me 180. Edhe një më me ngadal, të lutem, 0. 068. Po. 23, 29. Po të lutem, më bën çik me avash, të lutem që mos e marrin prap gabim. 068 23 29. Mhm. 131. Mhm, po sa vite ka që? O, kjo kam nja 70 vjet që është bërë. Ashtu ë, edhe Ne kanë dhënë dhe emrat gazet, kështu dhe nuk na i kompensojnë, nuk na japin lekë, dhe ka Ministria e Transporteve tyne. Më kuptoj. Okej, okay, do ta shohim, do të marrin gazetarët patjetër, ka qenë gatres numri me 181, gjithsesi çon se ka, rësisht më është që e morëm në rregull. Falenderoj shumë, do të uroj një ditë mbar. Presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes, zotri. Do të lasa dhomën për sa të takon pak shefjes politike që na është bërë refleksion. Vetëm shkurtimisht, të lutem, sepse nuk kemi kohë për politikë. Mirë, dakor. Në hallet e problemet që kemi në Albani, si kafja e mjeshtrit. Me thonë drejtën, për sa flitet këtu tash për protestën e 16 marsit e këto protesta që u bën këtu përpara, ka studentë nga politikanë, nga opozita, nga këta, po le të bëjnë proteste, të tarzojnë, të ashojnë, të bëjnë që të dojnë, po me këto ligje, me këtë sistem që ka një Shqipëri, që shumë dhe njëshin, prapë se prapë të shqiptarë të si është të dorime edhe ma kështë, sepse protestat dojnë pare, dojnë bazë materiale për të zhvillu protestat, dojnë makina, autobuze, leket, fashëm thërë, shkathrohen, e shkathrohet ekonomia, sa do pare bëjnë, nuk shko kush pa pare atje se dojnë autobuze, dojnë, pra, ne popullit jeshtë jem rrugë malë lajim, nuk kem kërkuan kohemi në këtyrë që këtu e deri të zoti, nuk kem këtë angojmë për asyë se nuk zhjithë kush problem në institucione, për shaman që ose këtë problem, si lë shposhtë e lakë që ose s'kele, ose në që ose nuk njopin. A më këpëton që a them? Pa, pa. Pra ne jemi në pikë të halin. Një këpëton. Nuk është halin se nuk është kësaj qeveria, sepse kjo qeveri, nuk thëmë që ka pënuar shkëllqyrëshëm, po ka pënuar. Jo mirë për menimin tim, sepse ka përkëra, po prapë se prapë ka përkëra atë fuqishmit kapitalisht, atë fuqishmit dhe njëzit. Dhe për ditë pëham ushime të helmu më vlajim, gjitha janë konser, janë modifikume. Nuk ashtë ushimi regull që e harëropi se në Tirana së kërkun në Shqipëri. Qartë. Dhe sa dhe buka është me pjesë që nuk i duron stomafa, nuk i duron ropi. Pra këtu jemi në për ditë, nuk kemi për... Sepse o ligjë e tjilë është kushtetuta e tjilë. Jo, së është ligjë... Jo, po të gjotë ali, së është ligjë që tjetë ushimi keqë, që është kjo? Shiko, është ligjë që nuk dënohet taj që bjen ushimin... Po. U po të thëmë këte, është ligjë që nuk nëshkohet taj që e... Ne kemi ligjin, thuaj se identik me pjesën më të madhe të vëndët bashkimit Europian. Nuk zbatohet, thuaj, jo nuk është ligjë. Nuk është zbatohet, më lahat... Po prapo, nuk zbatohet, po së është problemi i ligjit kur nuk zbatohet, më kupton? Po për mirë të shqit, duk është duke dhëndë, nuk është ligjë... Po prapo, ligjë është nocion abstrakt, nuk jep ligjë logarisë, s'ka gojë, më kupton? Janë njerëzit ata që duhet apo në zbatim ligjë. Po prapo. Andaj po themë. Jo, po nuk e kam aty. Dëgjoj, un po të ndihmoj ty në argument, nuk ka lidhje me atë. Unë e kuptoj çfarë doni thoni ju, por thjesht po them që nuk është çështja e ligjit. Ligji është, po sa zbatohet. Po pra është individi, jo ligji. Mirë, a do mbaj dikush përgjegjësi që nuk zbatuar ka ligji, siç më shëshën ka ligji? Duhet të mbaj, por derisa s'ka mbajtur, kam përshtypjen që. Po tani jaç. Tu po vritë njerëz për ditë, Allah, 40 gjë për ditë. Tu vritën njerëz për ditë, sigurt ishin derë në tryll o vllajim. Për ditë vritën njerëz. Po ku vritën për ditë, aman? Që kështu? Ne jemi në pikëtallit. Pa buke me pensionet të ullë dhe bashkë vitale, bashkë janë, bashkë përgjizet kur kush për ne. E kuptoj. Pra, ju falemderit për shamblat me... Falemderit shumë edhe ju për telefonatën, gjithë mirat, në një ditë mbarë të gëzuar, presin telefonatën tjetër, alo, për shëndetje, mi mëgjes. Alo? Alo. Mi mëgjes, zotri. Për shëndetje. Flisni, zotri, ju lutem. Do të sugjeroj ty gjëra. Nga telefononi, zotri? Nga Vlora. Po. Nga Vlora. Po. Kam dy gjëra.
Am ato në emision, jo protesta e mjekve ku gjumë, se ta sharishin ato. Po ata mjekët që protestojnë atje, e pyesin veten që përse protestojnë ata? Përse dinin këto protestat? Kundër dhunës ndaj mjekve. Ka një shkak, ka një shkak. Po pra e kanë kundër dhunës ndaj mjekve. Edhe do të tregoj, kam bashkëshorten time, po. Guajti ka gjithkohë që ka vojtur, po para një vite gjysëm, pësoj një ishemi hemoragjik cerebrale. Po. Dhe një doktor që e mbulon në shef dhe për shef pavioni, dhe e kuron dhe e bën, edhe kryetar komisioni për ta zjerë. Po. Ajo vuon është e paralizuar me bebelino, me gjitha njën tjetër, kam zjerë dhe nusën nga puna, nusën e djallit nga puna, që i shërben edhe gjithë pia. Dhe s'ka bërë për ta zjerë komision, nuk i ka shënuar atë sëmundjen e saja, e kupton? Po i ka shënuar një tjetër më të letë që për mos ta fituar, sepse do para, vetëm për para e ka bërë. Po mirë, kur i keni thonë që pse e ke bërë këto, apo jo? Kemi bërë dhe anketa në disa, edhe në atë që ka shkruar Zoti Edi Rama në Shqipërinë që duam. Ajo Shqipëria që do Edi Rama me studitën e tia, e kupton, jo populli. Flasim tek problemi jo, zotri, të lutem. Nuk na ka kthyer as përgjigje as gjë. Unë ju kam marrë një herë tjetër juve. Unë nuk më kujtohet, po? Një, u kam marrë juve. Dhe kemi bërë ankimimin, asa ka kthyer as përgjigje në ankimim. Në komisionin qendror sa janë këto. Po mirë, doktori çfarë ka thonë kur e keni informuar për këtë situatë? Pse? Ai nuk qendron, nuk i ban këmbë fare vetë atje. E kupton? Po mirë, ma shpjego pak, domethënë, cilën diagnozë duhet të shkruante doktori dhe cilën ka shkruar? Ishemi hemoragji cerebrale më të rëndën. Jo, është e paralizuar. Dhe ndërkohë ka shkruar çfarë ka shkruar? Ka shkruar gjoja vetëm lëshim muskuj, ku gjumë se çfarë. E kuptoj. E qartë. Sa kohë ka kjo situatë që ka ndodhur, zotëri? Sa vite ka? Një vit e gjysëm. Ashtu, ëh? Edhe sa paguhet për këtë? Në tetorin e... Ma shpjego pak, sa para merr për këtë situatë? Urdo? Sa paguhet bashkëshortja juaj? Si, sa paguhet? A merr para, them? Nuk merr fare, mor, nuk ja dhan fare komisionin. E kupton apo jo? Po mirë, domethënë ju thoni që nuk ja dha komisionin vetëm për këtë që bëri mjeku, doktori. Po pra, nuk i ka dhan fare komision. Ja ka kryer komisioni, i ka thënë që nuk e përfitoni, thotë. Për shkak të diagnozës që është shënuar apo nuk e përfiton? Asë nuk e përfiton se i kanë ndryshuar diagnozën, zotëri. Po prapër, të po them, pra, këtë më të më sjarosh. Po mirë, më jep një numër telefoni, zotëri. Më jep një numër telefoni të marrin gazetarët pas emisionit. E kupton, një e para, e dyta. Okej, po më jep një numër telefoni që të marrin gazetarët pas emisionit. Po. Urdo, se mu se mbaj më të ajapi. Vetëm pak shpejt, lutem. Po të lutem pak shpejt, se nuk kemi. Po, më jep pak numër. Po. 85, ëh? Po. 88. 28, ëh? Po. 970. Okej, okay, falenderoj shumë. Faleminderit. Po kishte diçka për thon, zotëria, apo jo, po? Po, ja kaloj. Po. Po, vetëm për ta mbyllur, të lutem, se kam shumë telefonata. Urdhë. Po, kishte diçka tjetër në fund. Unë kam gati 5 vjet që kam dalë pension. Dhe më kanë hequr 9 vjet e gjysëm në vjetërsi e punës. Po pse? Dhe po e kërkoj, jo nuk gjendem në listë pagesat. Unë listë pagesat nuk i ruaj unë, i ruan arsive shtetit. Nuk i ruaj unë ruaj librezën time. Në kuptoj. Okej, dëgjoj, fol me gazetarët pas emisionit që do të marrin edhe sqarojeni edhe këtë pjesë. Mirë? Që të lëm hapësirë telefonuese të tjera. Falenderoj shumë. Okej. E kuptova. E morëm numrin dhe do t'ju kontaktojmë. Falenderoj dhe të uroj gëzuar. Presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Alo. Alo, përshëndetje. Të lutem, ulë pak zërin e televizorit. Okej, e ndërpres. Ndalemi telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Kemi. E kemi. Okej, alo, përshëndetje. Alo. Mi më gjë, zotri. Nuk me piron e flasë. Po, mirë, se erdhe. Mi me neve këtë gjithë primit i takujmë regullë, gjitha
këtu në kombinat, për shembull, i ka zaptuar gjitha hapësirat lokale. O drejtimi im i kanë bërë gjitha dhe. Ka bërë shumë këtë hapësirat. Në kuptoj. Dhe vishën kombinat, pitëm të runi fare. Po. Se e vorëm, ka i tishtë. Falem derit shumë, në gjithë mira dhe gëzuar. Presim telefonatën tjetër. Alo, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes, zotëri, nga telefononi? Lodi, unë telefonoj nga Tirana. Po. Gëzuar, ditë me dhera. Edhe juve. Inshallah nuk na kalojnë vitin e ri me datën 5, sepse ditë e dherës e kanë kaluar për ditën e diele. Jo, s'është vërtet kush. Desha të them... Janë spostuar aktivitetet, po festa është sot, kështu që gëzuar. Po nejse, ma, inshallah s'na i kalojnë Krishtlinë ditën e ri. Po jo, more, se kalon do të kush atë të ç'është kjo politikë në Shqipëri. S'ka lidhje, s'ka kaluar fest as kush. Shtunën, protest, të dielën, fest. Unë pa pikin e dyshimit them, se asë një gjë opozita nuk bën sa të ketë një krypë bandit që ja kanë mbyllur lekt e rrugës Kombit dhe ka shpërndar partinë demokratike e ka bërë cok-cok, duke mos pas asë pikin e respekt për e dirama. Po jemë, po së mund të thua shkrye bandit e kupton do më thëmë fjallën që thonë ju dhe akuzat si thonë? Pa akuzat. Akuzat, pse mos i them akuzat, derisa ja ka thënë Taulant Balla për ballë. Po çlidhje, ju sjeni Taulant Balla, mo ju përfaqësoni Partinë Socialiste juve? Jo, hiç fare, mos ja pafsha bojën as PD-s as PS-s. Po pikërisht pra, domethënë. Jo, unë kam, dëgjoj, ndonjëherë se duket sikur unë interesohem për pas më intereson jo hiç, po më shumë se sa hiç nëse ka, por çështja është që unë kam te ju se mbani përgjegjësi kot për gjëra që nuk i dini, më kupton? Po pse përgjegjësi derisa ja kanë thënë? Po përgjegjësi mos e ti thuash për shembull dikujt bandit, e kupton, është fjalë shumë e rëndë. Po bandit është ja ka thënë Taulant Balla dhe po çështi ka po lemo ata po pikërisht pra ata mbajnë përgjegjësi dhe janë në përgjigje me njëri tjetrin për shpifje për inshallah bëhet një shtet dikur edhe nga kjo inshallah bëhet një shtet. Unë s'kam pikën e shpresës që kjo rrymë politike që është tani majtas edhe djathtas që do bëj asnjë gjë. Inshallah bëhet del një rini si nuk e lanë edhe këtë rini nuk e lanë që të hetë sepse të dyja kanë gishtin aty që ta shkatrojnë del një forcë politike rinore që qie dhe ti dhe i shtovë zote ata qunat e mirë. Po jo more, unë jam mirë këtu sa s'më duhet fare politika, jam mirë, jam profesionin tim. Po pa tjetër. Neve faleminderit shumë, por unë jam shumë pesimist dhe absolutisht i bezirje popullit që të ngrihet kundër të dy këtyre forcave politike. Faleminderit. Okej, faleminderit gjithë mirat. Ndalemi telefonatën e radhës. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes, zotëri. Gëzuar. Kënaqësh mirë të gjithë. Unë diçka lidhur me politikën për plasë sepse hallet nuk mbarohen. Shkurt të lutem, po. Për politikën do të thosha dy gjëra e para. Për të fituar një sistem të ri politik, unë mendoj edhe në përmjet meje, edhe juve ju të japë një orientim që një sistemi majoritari pasër për shqiptarët, dë vënjën e eficiencë e referendumeve, vënjën e eficiencë e referendumeve, janë dy elementë të domosdoshëm për politikën dhe sidomos për shqiptarët. Dhe treta, ajo që gjithmonë e kam gjithë dhe kive, i lutëm të gjithë atyre që unë e kam për zëmë që shikoj emisionet politike, zhej. Unë kam dhe një mendim, nuk e imponoj, por e kam dhe le të marrin politikanin këdo, ajo që merë me politikë, ajo që merë me pronën, ajo që merë me bujësin, e tjera, e tjera, dhe të mos i thot, i dashur, por të të kasi me seriozitet prej gazetari të ketë elementin propër para dhe të thot ati ministri apo këdo që fletë me akë si ma sfegon këtë edhe nuk ka pëse të japin për shqytja apo pëncet mendimet për unë si popull e ndjeri dhe shikoj dhe përgjegjësia del e kushtetari që përgjegjet mos dali gazetari e të bëj komente si kur është hetus. Gazetari ka një detyrë që edhe unë e kam provuar para 20 viteve. Vjen gazetari, më interviston edhe e merë me intervist me emrin tim, me fjalët e mia dhe thot, i them, përse ma merë, që ta kemë provët. Edhe gazetari, e thot, mere provë gazetari dashur dhe depozitoje, jo mbi bazës e provë fillon e argumenton. Dhe fundin fare, për gazetën MAPO.
një titull shkrimi aty është i gabuar, më vjen keq që është gazet universitare, thuhet vendet gjeografike për edhe pozicioni i etnisë shqiptare. Ka një emër, aftësira gjeografike, aftësira në përgjithësi, dhe ka aftësira rurore, aftësira detare, landshifti, landshafti, ka të përcaktura dhe mbi emri i etnisë shqiptare. Më dhe kejtë shumë pra gazetarë që ka shvete, që është gazetë universitare të ditë të përdori edhe titujt e gazetave. Për sot ka që. Okej. Okay. Gëzorët. Leksion e gazetarie, presin telefonatën tjetër. Alo, për shëndetje. Mjësit. Mjëmqes. Alo, mjëmqes. Alo, mjëmqes. Po, sotëri, flisni, ju lutem. Nga telefononi? Nga Puka. Nga Puka? Pa. Po? Në televizionet të bëjmë një kohë mëve që kini lanë parë të mitë. Si kemi bërë? Të lutem edhe një nuk e të gjova. Kini lëndën e parë, lëndën e parë në të po. Një kohë në dajë nga kabine. Kem... Mamë nëse dy televizion ishte një të përsem, një të një rarë. Nuk ju të gjoj mirë, zotëri, edhe njërë të lutem. Mamë? Po? Dy televizion ishte një të përsem, një të një rarë. Aha. Po? Një të dashevë. Po? Ma bajë të shkiket. Mhm. Dhe një tjetër... Të ne ka qenë live njërë, këtë, kjo është sigurt. Të ju po. Okay. Gjani ishte fudium grupa, ishte një gjërë. Po mirë, ndodhë njërë që bënë me registrim. Me një të lëbonjën, me një lëbonjën gjekë nga shpia, ku është ajë, kërën. Po. Mi për e ka një vetë, le zi del pa u zafët atë. Si del, si del? Në rëzri nga në të zafët, jo me të zafët. Po le zi del me pa u zafët, po a i delim shtelur me shavën, me zaketa, me qatë ashtu. Po le të dalë, që qëfar punë e prish kjo? Ha? Në një të lindjëve të ujë, bëjë tjere këtë një të ndukë të përgojnë kurbanë. A dhe tjenë matë të, vazhdojnë për desës, për jo të përgojnë kurbanë. Okej. A gjithë mirë. Gjithë mirë dhe ju mirë të gjofshim, falim deri për telefonatën, presim qytetarin tjetër, alo, për shëndetje. Shëndetje. Më gjithë, zotri. Urime për qitë një verës një dhe. Kam telefonuar gjitha herë, si nga 12 linari, dherim sot, pakten, po t'isha gjallë, më varësi se po flasë në tyrë se jam i shtirë krevat tani, por po t'isha gjallë, unë hipotekës dhe që avën zjarë, po t'isha gjallë, jam gjallë tani e jam ankuar të kjuve, juve nuk e kini vënujtë në zjarë, jo juve personalisht, po dhe gazetarët, faktën të këshin marrë në telefon. Nga telefononi ju se nuk e mbaj mund. U falemderit. Falemderit. Gjithë mirat, presim telefonatën tjetër. Alo, për shëndetje. Alo? Alo, mirëmëngjes. Flis, ju lutem. Uleni pak zërin e televizorit dhe më dëgjoni nga telefoni, ju lutem. Për shëndetje. Ule zërin e televizorit, të lutem, sepse dëgjojmë dy herë. Me kënaqësi më të madhe. Faleminderit. U mora vetëm për të dhuruar për ditën e verës. Shumë faleminderit. Arroj politikën t'i lem gjerat pastore i kemi ka t'i tjera plëmë. Okej, okay. Gëzuar, zotë, mbarësi. Telefonata tjetër e kemi. Alo, për shëndetje. Alo? Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotëri. Alo? Mirëmëngjes, zotëri, flisni ju lutëm. Mirëmëngjes. Kam marrë një 4-5 herë të tjera. Nga telefononi ju, zotëri? Unë telefonoj nga Tirana, jam tëtë me banim të medreseja. Po? Për shkollën? Kemi dispo për shkollën. Po, e dim. Asin gazetar nuk më ka marrë në telefon. Po, s'ka marrë gazetari, po ne kemi parë situatën dhe po kontaktojme dhe nga ministria për t'i dhe një përgjigje. Më kupton? Jo vetëm mua, po në zënë se dhe pas drekës të saj shkollë... Po, pra, po nuk thash vetëm ju, thash të tjere, se nuk është vetëm nipi apo mbes apo fëmija juaj, më kupton? Po, janë të gjithë, ajo është shumë thjeshtë e verifikueshme. Shkoni këto dy shkollat që janë këtu dhe me të jemi duke ndjekur, zotëri. Aty kanë 100 fugon. Si duhet këtë fugon kur shkollat janë afër? E kuptoj, kuptoj. Këtë ato janë me shkelje gjithë. Vinë nga vende me miqësi, me shoqëri, me drejtorin e shkollës, dhe lënë bosh disa shkollat janë shumë për para dhe ngarkojnë me 35 vënëse duke bërë mbas dhe ke klasë në 45. Po e ndjekim, zotëri, pa tjetër me shumë përmendje. Me shumë pranush me fare, është gjunatë në është mirë në zënës analfabet, si është për neglijenës të personave që e të dojnë në asimit të në Tiranë. Pa tjetër.
Shumë e drejt. Të falenderoj dhe të përshëndes gëzuar. Faleminderit edhe bashkë. Telefonata tjetër, mirëmëngjes. Mirëmëngjes atë. Me edhe për ju. E di që problemi kisha? Po, zotri. Ta që marrin për ditë, të të milioni aty dhe i ka që për një gjusë zonë e veta. Kush është ai? E të që të gazetar, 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 e të që të Po e qëtim, Lajmë, gjithuar 5 dhe ma puzi që i atë qurën të atë. Kësuar, gjithë mirat, prezim telefonatën tjetër, alo përshëndetje. Oke, okay, ka në linja 04-234-720 dhe 069-670-24, këtu janë drumër të telefonit, gjithashtu në rikuto mirë pasere dhe faqin të zyrtare në Facebook, ora juaj, klikori aty, lini shqetsimet që keni, të të meren konsiderat nga kolegët tanë, disa mesajë kemi marrë dhe ditën e ndjeshme dhe kemi përcjell numrat e telefonit, kështu që aty do të informoheni edhe mbi transmetimet e drejtë për drejta të radio televizionit Ora dhe gjithçka ndodh për të informuar publikun. Telefonata tjetër, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotri. Mirëmëngjes, ju kam telefonuar dhe muin e kaluar. Po, nga telefoni, zotri? Nga Tirana, këtu. Po. Kërkesën, në fjetë në fjetë të po, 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 e di. Po, po, e di, e di. Mori gazetari, sa do të shëtë me shafin edhe nuk me mori... Kur ju mori? Kur ju mori gazetari? Ma shë janë pisha tira, të mujnë e kalu ishe, dhe më thamë për shëtë... E kuptoj. Edhe, që fali ju tha gazetari? Do të shëtë me shafin, të edhe të mori në prapë, nuk me ka mori pare të më thamë për shëtë. Kush ishte në bani, ju prezentua cili gazetari ishte, apo jo? Jo, shme, më shëtë prezentua. Okej, do flasu unë pas emisionit edhe do t'ja rikujtoj. Mirë, gjithë mirat, përshëndes dhe gëzuar. Presim telefonatën tjetër, alo përshëndetje. Alo? Po, përshëndetje, flisni pak me zëtë lartë, ju lutem. Dhe ullet një zërin e televizorit, sepse të gjojmë i dyherë, të lutem. Po, po, po. Do t'imi më gjesë. Më gjesë, zëtëri. Përshëndes. Falim derit. Përshëndes. Zuar dhe ju. Jam një qytetar nga Fieri. Po. Kam një problem të hershëm, dhe ka vite, 10 vjetë. Që më gare në shpia nga këto faktisjet natyrore në zonën e Moskovetit. Po. Shkurje në ndër, në një fshat. Ta një nga më përmbytjet apo nga tërmetet? Jo, në këto shirat, nga kështia. Nga shumë shpia, të një shpia. Po, i kuptoj. Ja mundur shumë. Po, ka që kështë mundësi në bëkhteja dhe u detyrova për të këtë ju... Për që është jene kompensimit? Po, jam i blesuar. Po mirë, në të shkushte është shtëpia, në të shkushte banimi? Shtëpia është atje. Unë që se shtojnë, dhe të më bështu i gjithë shatit. Jo, s'ka lidhje. Jam interesuar në para, po nuk kam arru të farë. Te ke njëjtë abanese jetoni dhe tani, jo? Jo, unë nuk banoj atje. Kam arru të në fjerë, sepse dhe atje nuk jetoj e dotë, dhe këtu jetoj në kalan një pashtë vjetë a jetën këtu. E kuptoj. Na i pe një për telefonë e zotrinë, do është tapë në bëmë një qëka. 069 25 Po? 86 86 069-25-86 Po? 783 783, ha? Po. Okej, do t'ja përcjell gazetarëve dhe do shojmë. Faleminderit. Gjithë mirat, faleminderit dhe për ju. Presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Alo? Alo. Mirëmëngjes. Ja, si mos e dhime. Mirë, mirë. Po mirë, po nga i ku kyra ma, nga kjeveria, ku zona e pa të tapit neve? Cila tapit? Tapit e shpive, mos e a i ishtë nga. Institucionet. Institucionet? Po, pa tjetër. Vam të pakit, i ka infutur e së dalë në koma. Se po të qëndroj rama, po i ku dhe po të qëndroj, do... Ka në indikim, thonë ju? Problemin se a i ishtë nga në ato tapit. Ashtu, ha? E doni nga ju, personalisht? Po jo, ma po problemi ishë a i... Jo, thash mu se doni nga ju, ti bënim dhe i kërkes, për ndaj. Se vremi qështë, ka mu si ti marëm. Oke. Problemi ishë që si do vej puna, më pasë. Më smete e mi më fatë api fare. E po kështu dhe i birë, po i ku s'ka të api, mo. U
Po të mirës, mos arëzojmë për të të mamë akoma. Okej. Në gjithë mirat, presim telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Në gjithë, zotëri. Unë të flasë nga Sarama. Po, kënaqësi. Alo. Po, të dëgjoj, zotëri. Po, ule zërin e televizori, se mos dëgjojme dy erë. Po, po, e ule. Falenderit. Po. Po, kemi një problem të tjilë, përshëndetje. Ky shteti jonë demokratik në ka dhënë ca bono privatizimi. E di. Në fillimet. Tani, që pëhet me to, ma? E di, e di. A i shtetë tani le t'i api urdhër bankës, në i kthejnë në lekë. A të vemi t'i kthejnë atësorë 10%, o 10%, pëse 10%? Kurios jam, për sa para bëhet fjallë, më të si konvertoheshin në atë ko? 100%, o vla. 100%, o? Në kjo se do t'i qoje për aksione për të marrë një, ishë aksione dhe një objekt, konvertoheshin 100%. Po, po, po. Tani ato le t'a i kthejnë para. Se vetë shtetin a i kanë, nuk i kemi... E di, e di, unë kam pasur telefonata pa fundë në fakt në program që... Kam pasur shumë telefonata, shumë qytetarë që janë kohen për këtë pjesë dhe janë të shumët. E po mirë, letë miren me të përndjekur dhe ta se na unë bënë ata si herojnë të në ferit. Pakuajnë takë sa ne të marinë ata para. A i shkeli ligin vajti në burgë, edhe sot vetë në burgë njeri u, po shkeli ligin. Nese, jo të gjithë kanë qëtë ashtu, o, se... Ta themi këtë, se... Mirë, a i ka qënë të mamë për i përndjekur, mirë, po e kanë marë të përndjekur me falso. Edhe kjo që ndronë, por pjesa me madhe gjithsesi. Të falenderojt për shnesë. Jo, jo, s'ka gjithë, ti ke kohën tënde, ora juaj është ora e gjithë shqiptarve, kështu që pa më rakë. Të falenderojt për shnesë nga... Në Sarandën e Bukur. Presim telefonatën tjetër, alo, për shnetje. Alo? Për shnetje. Për shnetje. Zotë i Lever, Klodi. Edhe juve. Jam qytetar nga Voskopoja, fshati Shqipsk. Po, kënaqësi. Kam bërë një takim me ty para 10 ditësh dhe njoftuan në fakt. Ke bërë takim me mua para 10 ditësh? Po, 10 ditë, 7 ditë duke di. U takuam bashkë? Po, po, edhe... Kur u takuam, se s'mbaj mëndun? Po, a, e ke numërin tim pra, kënë kërësh, po... A, kemi folur në telefon? Po pra, se ju thatë jemi takuar, se unës jam as politikan që takoj mira njërës edhe harroj. Në përme filja ta gazeta që ishe bërguar, po? Mirë po nuk e mora veshe që bani që nuk punë e tokës. Po ju morën gazetarën telefon, po thoni? Më morën që e ke probleme, tha si qysh, dhe mirë po nuk më sjarruan si të tonë, se do gjimin në komunën e Voskopojës ata. Po? Ne e si fshatë, po unë flasë në emën tim. Po pa tjetër? Kemi 28 vjetë, akt pronësim e tokës, ako mas na e kave në shteti, na gjejmë një të monë, dhe nuk na e jetë. Kuse taksat i paguajmë, unë kam paguar vazhdimis dhe në 2018. Kuptoj. E si përfundim nuk na e dërgojnë e te, ose na e filmosin akt pronësia. Si shpegojnë të ashtë? Nuk e dimu ata gazeta të vajtë, se më thamë, jemi në drejtoreshën e bashkisë Korçë, se thamë, këshu, këshu, dhe unë e sharohë, mitë për të bashkisë s'ka ma një përgjigja. Do flasun pas emisioni, zotëri, me gazetarët, do t'i thejmë mirë. Po. Edhe, do t'i komunikoj se që fa ka ndodur, më kuptonë, që t'ju rikontaktojnë. Që t'ua do t'a sharohim, do t'the? Tani, unë se di, së mund të themë, se po thash po, pas taj do më thua që pse së mbajte premtimi, si që më thanë dje, po nuk premtoj. Thjeshtë them që do t'a përcjellë shqetësimin tuaj, se po... Se kjo është një gjë, që kemi 28 vjetë, si formalë atë pronësie kemi ne, po pra po, e kuptoj, e kuptoj. Gjithësi do mbetemi në kontakt të vazhduash, më zotëria, dhe do shojmë që mund të bëjmë mirë. Të përshëndes dhe të uroj gëzuar. Gjithë mirat. Presim telefonatën tjetër, alo përshëndetje. Alo përshëndetje. Mirë mëgjes, zotëri, mirë sa erdhët. Nga kjeri flasë. Po? Një problem me qezin kemi. Qezi ka igur me keshin, me oshoen. Me keshin, me oshoen. Oshoen, oshoen. Kishim problemat të që kë sati, ikhte kod sati. Ikhte kod sati dhe... Më vinde ishtë ardhur fatura. Atë njëri nuk rinde, nuk banon dhe njëri dhe nuk isha dhe drita, tek sati vetë, nuk isha drita në objekt. Po? Më thajnë që ke këto për të paguar, pëse dhe të rrjetë, ashtë mund s'kam asë një vlamë në objekt, nuk po arëgjoj, ku e së qëj këtë korend. Po?
bëj kërkesën ta, të vina ta. Erdhën e pan, stati kishte vetë lëvizje, dukesh edhe me sy vetë lëvizje, e matën me aparaturë, e hoqën satin, të tëra, vunjë një sat tjetër, tanë tani duhet t'i paguash të lekë pitha se ka dalë në sistem. Ta. Sa para bëhet fjallë? Kur do? Për sa para bëhet fjallë? Ishtë 300.000 lekë. Të vjetra? Të vjetra, të vjetra. Po mirë, do më thënë nëse i paguan këto para, nuk njëhet më pas edhe kompensimi diku tjetër? Për shembull tek shtëpia që keni? Nuk ta ashtunin, duhet i paguash ta, pasaj tani kanë kaluar me kamat vënëse dhe kështu i duket janë 1 milion lekë. Kështu. I thashë një diçka që nuk e kam ngrën. Dhe për shembull këtë kohërent as e mora, se nuk merret as me kova, as me kështu ose se ta mazhuar. Nuk transportohet. E kuptoj. Dhe çfarë zgjidhje ju kanë dhënë? Vetëm ti paguaj. Ja, zgjidhje kam 3 vjet që nuk ka zgjidhje. Dhe duhet ti paguash ton se ka dalë sistem. Po derisa ti o që ta hati, ne kapë me defekt. Edhe me vula. Dhe me firmën e tyre që u kap me defekt ta hati, po s'kemi çat dëm nga sistemi thoj. Mhm. Mi më jepi numër telefoni. Po. 069. Mhm. 33. Mhm. 81. 81. Po. Po? 173. 173. Okej, zotri. Do t'ja përcjell kolegëve në... Falemderit. Emision, presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, zotri. Mirë sa erdhët. Alo, mirë mëngjes. Mirë mëngjes, zotri. Si kaloni, e në mirë, nga Zvicra e ndronë. Si, edhe njëherë nuk ju dëgjova. Nga Zvicra, nga Zvicra. Nga Zvicra, përshëndetje, kënaqësi. Po. I maqionisë jam. Po. Faleminderit. Gjyqësori nuk funksionon në Shqipëri. Por në Maqedoni? Gjyqësori janë pikpikje. Edhe policia. Qka bëshin me temnen, me të grunë ati dhe turpi më që e këna pa edhe në Zvicër e këna pa. Po? Turpi më qka bëm të policia edhe aj avukatjet. Pes të policë një grue e më shtroshin ati. A nuk është turpa jo? Ja kuptoj. Gjyqësori në të paguet, gjyqësori mirë në të paguet, në ti more ka një 5.000 franga, rogë edhe atëherë nuk ka, lëvizme nuk ka. E qartë. Po. Pa edhe në Maqedoni që ashtu është. Ashtu, e? Në Maqedoni që ashtu, po tash më mirë. E qartë. Okej, unë të falenderoj shumë dhe të përshëndes, falenderi për telefonatën. Edhe gjithë mirat. Presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje, mirë mëngjes. Më ditë përshëndetje. Përshëndetje, zonjë. Po, njësë erdhët. Ja, dhe shurit të po. Të lutë e mos, dhe sa kam një problem që nuk duhet t'ja dhe kondisje, për e pikë si një doktorese. Për qëfar, për? Mund si. Êshtë diçkaj që mund të flasë, do më thëmë, me një gazetare, me sekretari. Po mi, mos për më të një emra, vetëm në thuaj në termat të përgjithshëm, qëfar problemi është ekonomik, shëndetësor? është diçka që unë desha me marrë një invaliditet, e janë në shmonë, me doktoreshën të uta qitëson, edhe procedura më vonë, nuk desha të bëj publike, desha me folë me një. Oke, ma jibi numër telefoni, zoj? Do të jasë numërin e kunatën, 06. Po jetë ku, e di ku nata që do marim telefone? Po, pa tjetër, është problem familjarë. Po që shlidje ka, a e keni ju atë, që kuhin ku nata? Por, unë nuk e kam mundësin që kemi një telefon. A, okej, po pra, e këtë më thoni, okej, pa merak. Jo, mendova se mos ishte problemi ku natës, edhe po merë një ju. Êshtë problemi i, por telefoni ku natës. Do më thënë, ju jeni afer me ku natën, apo jetoni në ishpi? Po, jemi në ishpi. Okej, do më thënë, kur t'ju marim në Po, po, pa tjetër. Po, zonjë. 069. 68. 061. 011. 82. 82. 82. Okej, mirë, zonjë. Do flasë me gazetarë pas emisionit, ja u japë numërin. Falemderi për telefonatën dhe gjithë mirat. Shumë falemderi. Falemderi dhe ju që na telefononi. Presim
telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje, zotëri. Urime për emisionin, zotit Lodi. Faleminderit. Jam një dëgjues i rregull të emisionit tuaj. Shumë faleminderit. Më pëlqen se do të kemi në televizor shumë emisione të tjera, por vetëm që ju keni një vëmendje shumë të madhe. Shumë faleminderit. E vlerësoj. Ju përshëndes presidentin tuaj Ilon Ndroqi. Faleminderit në emër të tij. Nga Çerkeza Tiranë. Po. Po, do të falë zoti Lodi se mund të kemi bënë bezdit. Absolutisht jo. Por populli shqiptar ka shumë probleme, shumë halle, se te po i dëgjoni çdo ditë dhe te jeti shqiptar akular i këtyre gjithë problemeve. Po gjithë këto probleme, zoti Lodi, vijnë nga klasa politike. Do të jap një sugjerim, jo ta zbatosh, po i bëj kërkesë zoti Ylli Ndroqi, sepse kjo klasë politike që në kuatë e në verëhojë, e sot po arrenon këtë popull shqiptar. Me kupton, po. Dhe i bëjnë i kërkes, ta shqenë duke ardhë në zjedhjet, i lutëm, zotit i lëndroqi, na shqes një atret deputet nga gazetarë, dhe të një usë këmi provu akoma, e në reparë, me në shumëri, po të thëmë, okay. Unë dhe të vëdoj për ju, një gazetarë. Po, vështirë se do planoj, presidenti, kështu që... Po i bëj kërkes, jo ja bëj kërkes në shpirë, me... E qartë. Me do, për, mos i pasha 3.000, apo jo, më të qështaj. Kjo bles politike, nuk e di ku njën në përbot, Unë dhe vëdoj gazetarë, jo këtë bles politike ka 30 vjeqare, që arre nuk këtë popull, bitam ditë. Me guptoj. Faleminderit shumë, e vlerësoj. Vini ju se ju jeni shpresa funit e studentat. Shohim klasë të re politike dhe ne shkojmë në vorë pa pas një marat. e vlerësoj shumë. Faleminderit zotri. Nga Çerkeza, jam dëgjues i rregull. Shumë faleminderit. Edhe urime për emisionin, të falni se mund të morë. Okej. Okay. Faleminderit. Edhe përshëndes atë shokun tim nga Roskoveci, atë që ka i njep, në minutë kohë dhe aty shoku tem. Okej, okay, po ja jap në kohë juaj. Shumë faleminderit edhe për vlerësimet. E vlerësojmë më shumë edhe ne. Presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Jemi drejt fundit. Alo. Mirëmëngjes. Vazhdim me devollin nga Bashkia Bilis. Po, zotëri. Ne jemi në çat ku kemi katër probleme. Po. A kanë të cilët çora fare? Pas shkollën. Pa makinë për të një t'janë e biljetë të një i s'kemi në kërën e biljetë. Kemi unë të pisëm, kemi një qëzë në jasë të qatë dhe ndekë të tërë banjë dhe atje dalëm, edhe kanalizime të ura dhe zhe dhe tërë janë rrugë. Ashtu, e? Po si a bënë ju për shërbimin shëndetësore, ku shkoni? Të një i s'kemi, dhe për familjet, vete e arjuat, në atjere. Ku shkoni nuk e dëgjova se pati ndërprerje të valve. Ku shkoni ju kur keni probleme shëndetësore? Në për familje, në për familje. Ashtu, a? Si në... Po nuk ka qenë shëndetësore. Po prapo, kur keni një problem, ku shkoni? Ju merrni mjeku dhe vjen familja, po shkoni vetë? Po në vetëm kur... Ku, në devoll? Vjen një avje mjeku. Shkoni në devoll? Në devoll? Në devoll, në devoll, bilin. Sa largë është nga fshati juaj? Nga fshati juaj, sa largë është, them? Qyteti? Po. Alo? Zotëri, më dëgjon? Okej, okay, karen linja. E përshëndesim, zotëri, nga Devoldi, presim dhe telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Alo? Okej, okay, presim vetëm pak qastës apo linja tjetër lirë. Në dyrëmër telefonit keni të afishuar në anën e djathë të ekranit tuaj, për ata që në ndjekin për mesë radio ora. 04-2344-720 dhe 069-670-2024, jemi në transmitim të drejt për drejt ora 7:24 minuta. Telefonata, mirëmëngjes. Alo? Alo? Mirëmëngjes, zotëri. Po. Përshëndetje. Përshëndetje. Kam një problem shumë kështu, pra ne duaj një takim me një gazetar, se kam një problem shumë të ndërlikuar. Nga telefononi, zotëri? Nga telefononi. Na firi. Po, ma thuaj pra çfarë problemi keni? Është një problem që nuk u merr zëvendësimi, as nga policia e patosit, as nga afirit. Ju lutem, kërkoj një gazetar sa më shpejt. Po për çfarë nuk ju marrin denoncimi? Po të kontaktoj për këtë problem që kam dhe atë. Zotëri, për çfarë nuk ju marrin denoncimin? Ma thuaj pak që ta di edhe unë për çfarë ti them gazetarit. Po marrin denoncimin sepse ata persona të mëdhenj janë bashkëpunim me kryetarin e bashkisë. Po çfarë ju kanë bërë ju? Më
shkatrojnë pronën, më presin, zaptojnë, dhe u linë qekullor, dhe mua nuk më mene denancimi, asë andi asë pej. Ma jeb numërin e telefonit. Ashtë më jeb kabinetin e saj. Ma jeb numërin e telefonit. 069. Po. 52. Mhm. 86. Po. 063. 063. Okej, falenderoj shumë. Faleminderit shumë, po i pres koti. Okej, gjithë mirat, presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, loti. Mirëmëngjes, zotëri. Kisha një rast të veçantë. Po. Jam invalid vet. Nga telefononi? Nga Kuçova. Po. Jam invalid. Mhm. Me karrot. Mhm. Dhe mu bën dy karrota se ma son dhe një peshqesh. Dua një atë tjetrën, dua ta fal diku. Mm-hmm. Po unë s'kam, se si mund të ndimoj një, vetëm po e të juve këtë. Okej, okay, shumë mirë, e vlerësoj. Mase ju bani numri tim, ku ti intereson, po, pa tjeder, të paj mirë diku me vjetë. Na jebni numër, zotri, të falenderojmë shumë, po? Po, 069. Mm-hmm. Më falë, 068. Po. 21. Mm-hmm. 26. Mm-hmm. 655. 655. Të falenderojmë shumë për zemërsisht për gjestin. Lutem. Gjithë mirat. Edhe presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotëri. Jam një banues sa përmeti, ju kam marrë pasa dite për atë problemi nga ti vendimit për ato po. Lekë që më ka një zotëri. Po. Që ka marrë gazetarë? Po pra, sepse unë fola me ta edhe më thanë që nëse zotëria nuk ka dokumente që ja ka dhënë, është e kotë ndërhyrja, më kupton? Sepse ai që ja keni dhënë, ndoshta nuk e nje. Po, kështë s'më nje aju që u ku ka me... Po jo, pra jo, do më thonë, dëgjo, mund edhe të... Do më thonë, mund të dalun nesër dhe të them, juve më keni para borgje, kupton? Pa pasur dokument. Vendimi ka emër dhe tia tje, në emër dhe tia, në atë, unë kam bëgjyqë për atë që më ka lekë dhe... Po, pra po. Kam vendim gjyqë, zotrin. Po, pra, po. E tillë është situata, prandaj po të them. Duhet ta zgjidhim me njëri tjetri, zotri. Prandaj nuk ju kanë marrë, më kupton? Është çështje më ndërlikuar se kaq. Okej. Okay. E përshëndesim zotrin dhe urojmë një ditë të mbarë, presim telefonatën tjetër, ndoshta të fundit. Alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes, Karaj. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Lidhje me pozicionin Marsita Gjasëllari, duhet të thosh që një dy fjalë. Kush është kjo më? Jo se më kupton, Marsita Gjasëllari ishë relatoria i qeverisë në kohën e shkuar për të pëndjekurit politikë. Shumë gjynarë u ka të pëndjekurit politikë jo farë zonje. Në kohën që ka operua se relatore e Ministrisë Drejtësisë, pranë Ministrit Engeleta Libej, ka përjashtuar shumë kategoritë persekucionit komunistë nga masat dhe mëshpërblimit, që janë kampet e punës, të ekzekutuarit dhe përhetusira, të zhdukurit pa vendime gjyqësore, të shkatuarit pa vendime gjyqësore. Të them që kjo zori nuk duhet të jetë në strukturat e magjistraturës, nuk mund ta vendosim po. Qielli i lartë i drejtësisë, komisioni i vetimit ta verifikoje, ta shqyrtoje, ta hetoje dhe të vendos për të. Faleminderit. Okej, okay, gjithë mirat. Meqense kemi lidhje shkurtimisht edhe telefonat e fundit për sot. Alo, përshëndetje. Alo? Alo, përshëndetje. E kemi. Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Flisni, ju lutem se jemi shumë vonë. Alo. Mirëmëngjes, flisni pak shpesh se jemi vonë, ju lutem. Jam nga Tiranë, po la nga Tiranë, shtati emri fjalit të së bon. Si është emri edhe një herë? Si është emri, zotëri, edhe një herë, të lutem pak shpejt. Borsh. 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 Aha. Okej, po po. O, paska dhe antë Borsh, okej. Më dhe kur kalëm pushime në Borsh, temi jo në Borsh Sarandës, po në Borsh të... Okej, vetëm detë s'keni, po. Okej, zotëri, të falenderoj shumë, sepse jemi në fund të bashkëpisedimit me qytetarët, i falenderojmë gjithë ata që u bëm pjesë për mes telefonatave, por edhe ata që në ndjekin publicitet, këthejemi pas pak me pasyrë në shtëpit. Mirë, mirë këtyre në studion në pjesën e fundit, programit ora juaj edhe për ditën e sotme, ora 7:30 deri në përfundim do ndalemi me pasqyrën e shtypit për të përcjellë titujt e gazetave që kanë bëritur redaksin ton, fillimisht me gazetën Koha Jon. Artikulli kryesor, deputetët e rinj si te pazari i Milotit, qeveria e ka arritur shumën për një deputet opozite nga 200.000 euro në 300.000 euro, kush pranon të marr mandatin
e deputetit. Eurot e kanabisit po bëjnë punë. Një lloj si kasapët që zgjedhin kafshët, edhe sekserët qeveritarë kanë nisur peshkimin e kandidatëve. Blihen lehtë, diku përdorin eurot, diku vën funksion favoret qeveritare, diku shfrytëzojnë qefmbetjet e kandidatëve ndaj drejtuesve të opozitës dhe në fund mbyllin marrëveshjen një lloj si në treg, duke dhënë edhe kapur. Është një skemë manipulimi gjigante financiare dhe mediatike ku tradhtarët politik po shiten si heronj dhe opozitarët e vërtet. Në fakt, heronjt e rinj të politikës janë trajtuar një lloj si bagtit në pazarin e Milotit pasi të përdoren për diversionin e rrezikshëm ndaj opozitës reale në fund s'do të hyjë në punë as atyre që i kanë blerë, sepse zgjedhjet e parakoshme po vinë shumë shpejt. Në faqen 3 e lexoni këtë shkrim kryesor në gazetën Koha Jon për sot. Basha publikon emrat e dosjes 184, Rama dhe dy ish ministra blen votat. Në faqen 2, Petrit Vasili, Amerika i vurivullën shitblerjes së votës nga kryeministri. Në faqen 4, Fotolajm, presidenti Meta takon dy futbolistët e njohur shqiptar në Azerbajxhan. Në faqen 24, ministri Elisa Spiropali, deputetët e rinj bën veprimin e duhur, tani miratojmë reformat. Analizë bojkot diplomatik nda Edi Ramës në një vit e viziton vetëm një kryeministër. Në faqen 10, raporti Departamentit Amerikan të Shtetit, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, korrupsion në gjithë nivellet e qeverisjes, zyrtarët nuk po ndëshkohen. Në faqen 4. Kryetari i LSI-s, kryemadhi Letër KQZ-s, dhënia e mandateve të LSI-s është e paligjshme, krye artikullin përmbyllës e lexoni në faqen 6. Këto ishin titujt e gazetës Koha Jon, vendosemi tek e përditshmja Gazeta Shqiptare. Pensionet, udhëzimi për të mësuar masën e përfitimit, tabelat me shembujt konkret në bazë të vjetërsisë dhe viteve të punës. Ekspertja Beskid Aliej shpjegon si bëhet për llogaritja e masës së përfitimit të pensionit të pleqërisë, koeficientët e indeksimit të pagave që nga 93-shi. Është ky artikulli kryesor, të plotë e gjeni në faqen 10 dhe 11. Basha, Rama dhe dy ministra blen votat, kryemadhi deputetët rebel si janë televizje socialiste për integrim. Kreu i Partisë Demokratike ka nisur në murimin mbrapsht, deputetët e listës së opozitës shkojnë në 14. LSI-ja kokës përfiton nga parlamenti i krimit, detajet i gjeni në faqen 2 dhe 4. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, zyrtarët e lartë shmangën ndjekjen penale, publikohet raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit, Vasili, Amerika i vuri vullën shitblerjes së votës, presion ndaj gazetarëve, shtëpia e Klodiana Lales u qëllua 10 herë. Në faqen 17 e gjeni këtë shkrim. Lista e re, dosjet e pronave, 6.000 emrat që ju njihet e drejta për kompensim financiar, në faqen 14 dhe 16. Opinioni ditës nga Jorgji Kote, zgjedhjet europiane, sondazhet dhe negociatat, në faqen 20. Po në rubrikën opinionit, nga Liritan Sejamini, nevoja për një strategji të ndershme të opozitës, shkrimin e gjeni në faqen 21. Dalemi në të tjera detaj në brendësitë Gazetës Shqiptare për sot, kryeministri Zaev në Tiranë, Rama, Rusia nuk është tifoze zgjerimit të Bashkimit Evropian, në faqen 5. Vetingu, fshehu dënimin për vjedhje, merret i pandehur ish gjyqtari gjykatës së lartë, në faqen 8 e lexonit plot. Taksat, ambasadori i Bashkimit Evropian, Soreka, monitorim tenderave, kujdes me parat publike, në faqen 7. Dhe artikulli përmbyllës për sot i Gazetës Shqiptare, vrasja e trefisht, masakrat e Gzogu i par, apeli burg për jetë për vrasësin italian, Salvatore Letizia, e rezonit të plot, në faqen 9. Për cëllëm edhe tituit e Gazetës Shqiptare, për të zhvendosur tek e përdiqmja shekulli. Qeveria humb 3.1 miliard lek në gjyqe me privatët, bashkia e
Tiranës kërëson listën në humbjen e gjyqeve, prishje e kontratave, dëmi ekonomik, çdo vit mbi 1 miliard lek, në faqen 12 dhe 13. Ekskluzive Matthew Kansian, Shëba, NATO si duhen mjek, Shqipëria të rekrutoj studentët në një intervjis për shekullin nga Boston Institute Technology of Massachusetts, Shqipëria të kuroj të krijoj bursën për mjekësi, në faqen 4 dhe 5. Koment nga Koço Kokdhima, koalicioni Turpit, në faqen 9, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Departamenti i Shtetit, peshqit e mëdhenj, i shpëtuan drejtësisë. Të plotë gjeni në faqen 2. Deputeti Bushati në hetim për fshehje pasurie, vendosi gjykata, Prokuroria e Tiranës refuzon të hetonte deputetin e Partisë Socialiste Ervin Bushati për fshehje pasurie dhe falsifikim formulari të deklarimit pasurisë, në faqen 14 dhe 15. Festa qeveria anuloi ditën e verës nga frika e protestave në faqen 6 dhe 7. Takimi Zaev, ne nuk kemi bërë kur si opozita në Shqipëri, në faqen 7. Altin Mele, pedagogu Universiteti i Tiranës, nuk ka akredituar programet e studimit, ligji për arsimin e lartë, krijon oligarki në universitete, mostisja e procesit akreditimit, mungesa e stafit akademik, e rëndisin Universitetin e Tiranës me cilësin më të dobët, në faqen 16 dhe 17. Fatos Baxhaku, reportazhe për te gardheve për Shqipërinë tjetër, shkrimi për mbyllës e lexoni në faqen 18 dhe 19. Për sotëm titujt e shekullit, vendosemi tek gazeta e radhës e përditshmja tema në parlament, tani kemi një tjetër LSI. Shkërboqi LSI, Monika Kuremadhi, në më pak se 2 vite. Në faqen 3, gjeni këtë artikull kryesor. Raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit, pronarët e televizionëve në Shqipëri përdorin mediat e tyre për presion dhe përfitime nga qeveria, zyrtarët, politikanët, gjyqtarët dhe biznesmenët nuk ndiqen penalisht. Në faqen 7, kur Sali Berisha bënde listat e deputetve të 96 dhe planifikonte ta nxirrte azemin nga parlamenti, në faqen 10 dhe 11. Dosier si tentoi qeveria shqiptare në 1937-ën që të ndaloi fenomenin e migracionit familjar, në faqen 10. Intervista rëfehet kryetari i ri muslimanëve shqiptar, në faqen 6 dhe 7. Dëshmia lista me torturat e tmerrshme që përdorte sigurimi, në faqen 11. Si nuk duhet të sillet SBA me Berishën dhe Rudinën nga Merobaze, shkrim në faqen 8. Alfred Peza vjen me artikullin, ku na ka humbur presidenti. Po në faqen 8 dhe shkrimi për mbyllës, klithmat e Petroninit dhe hipokrizia opozitare, të plotë gjeni në faqen 9. Përfunduam dhe me temën, zhvendosemi tek e përditshmja MAPO, raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit, qeveria e zhytur në korrupsion, blerje votash e censur medjash. Raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit konstaton probleme të mëdha me çështjen e korrupsionit në vend, të shtrirë në të gjitha nivelet qeverisëse, përmendja shit blerjes së votave dhe problemi theksuar me censurën e medias që vjen nga politika dhe biznesi. Hulumtimi MAPO-s për raportet e Departamentit Amerikan të Shtetit në 5 vitet qeverisë Rama dhe fshikullimi veçantë për çështjen e zgjedhjeve, në faqen 3 gjeni detajet e shkrimit kryesor. Basha në Dibër e janë në protest të largojmë krimin nga pushteti. Turi për 16 marsin, dosja 184, është fundi politik i Edi Ramës dhe bandës së tij të hajdutëve. Në këtë dosje janë kapur Gafil, Edi Rama, Damian Gjikruri, Ulsi Manja, Sadria Bazi, duke bërë pazare me Ymir Lalën e krimin organizuar për të blerë vota dhe shantazhuar ndihmëranët, në faqen 4. Histori vendi gjeografik i Shqipërisë etnike, në faqen 12 dhe 13. Premtime Bosch Air Albania zhduket përsëri, në faqen 2. Incidentet ajrore mjeti i rrezikshëm edhe në Rinas, aviacioni civil lë pas dorës sigurinë, në faqen 2. Sport këmban alarmi për Partizanin, Guardiola kuqezi, garancia e Lazios
Gardiani kujdesi garancia e Lazios, Strakosha e ka të ndaluar të mungoj, qarkullojnë miliarda euro, impakti jashtë të zakonshëm i futbolit. Në Spanjë, Masa dhuna nda gjyqtarit trem federatën dhe stuartët trajnim ekstra për kombëtare në faqen 9 dhe 11. Opinion nga Rozi Spinks në faqen 7, turistët në Shqipëri nuk vinë duke ironizuar trafikimin e krimit. Detajet i gjeni në faqen 7. Analizë cilët janë treguesit e deficitit demokratik nga profesor doktor Fenzi Kolaneci në faqen 4 gjeni këtë shkrim, edhe 2 argumentet e tjera në rubrikën e komentit. Gjermania të ndaloi përpjekjen e rrezikshme për ndarjen e Kosovës në faqen 6 dhe BE e shokuar kërkon një plan nga britanikët nga Bernd Rigert në faqen 7. Pas mapës zhvendosim të gazetë radhës Dita, ekskluzive Spartak Braho, replik me Bendukun për Saliun. Çfarë më ka ndodhur pas publikimit të intervistës time në Dita lidhur me rekrutimin nga agjenturat e huaja të Sali Berishës, ku i ka marrë të dhënat, se kush e ka rekrutuar dhe kur. Aljana Dolli është gjallë, do të dëshmonte nëse këto fakte përfundojnë në gjykatë, për cilat nga materialet që botova janë në dieni dhe disa i shefa të shërbimit informativ. Pse përpjekjet e Saliut për të zhdukur provat e bashkëpunimit të tij me agjentura kanë qenë mision i pamundur. Në kasafortat e kujt ruhen dokumentet sekrete të kësaj kategorie dhe kush i ka kopjet që Saliu nuk i ka ditur kur. Në faqen 5 gjeni detajet e kryeartikullit në Dita për sot, kundër të tjera veçojmë Kisha Ortodokse e Shqipërisë mes Rusisë dhe Ukrainës nga Shaban Murati. A është korrekt nxitimi i Kishës Ortodokse të Shqipërisë për të shpallur më njëherë vendimin se nuk e njeh autoqefalinë e Kishës Ortodokse të Ukrainës? Në faqen 4 e lexoni të plot. Ç'ti them shqiponjës kur edhe vet jam i plagosur? Në faqen 6. Si nuk duhet të sillesh SBA me Berishën dhe Rudinën? Shkrim nga Merobaze. Në faqen 7. Të tjera detaje në brezi veçojmë. Raporti Departamenti Amerikan i Shtetit, politikanët e gjyqtarët shmangin ndjekjet penale, korrupsion në qeveri, në faqen 3. Emrim si shenjat e gishtrinve, nga Mujkom Zeqo, në faqen 16. Fryma pagane, e ditës së verës, 14 marsi, në faqen 18. Dhe artikulli për mbyllus, pranimet e reja, në dy kriteret për fituesit e rinë Universitetin e Sporteve, në faqen 14. E lexoni këtë shkrim. Përfundojmë edhe me Ditën. Zhvendosemi te gazeta Telegraf, fati i kombit në dorën e një njeriu të vetëm. Analizë nga Kujtim Drishti, mësimi i parë që historia na la në fund të shekullit ishte që fatet e vendit janë shumë të rënda për të mbajtur nga një njeriu vetëm. Po jetojmë në një Shqipëri ku vetëm flitet shqip, por asgjë nuk është më e saj. Kemi një vend të pasur, por për kë? Edhe Afrika është një vend shumë i pasur, por jo për popujt e saj. Shqipëria po kalon fazat që na kujtojnë atët kaubojzve në lirinë kaotike, ku zotron ligji e më i forti. Jemi pa organe kushtetuese dhe pa tre pushtetet, dhe ku tre pushtetet janë kapur nga një dorë prej frikës, kërë artiklin e gjenin faqen 4 dhe 5 të Telegrafit për sot. Departamenti Amerikan i Shtetit fuqishmit shmangin ndjekjen penale. Raporti i përvitshëm mbi të drejtat e njeriut në botë thekson se në Shqipëri ka korrupsion dhe mos ndëshkim të zyrtarëve. Liria e shtypit dhe medias ka qenë në trystinë e qeveritarëve me proceset gjyqësore, mungesën e fondeve dhe censurën. Në faqen 2 e lexoni këtë shkrim. Arbitrariteti i zyrtarëve, ministrat për zënë specialistët për të marrë militantët, 31 miliard lek janë dëm shpërblimet nga gjyqësori. Në faqen 3. Ja skema si futem parat në treg, sektori ndërtimit i kapur nga pastrimi parave, kompanit fantazm pa fitime me projekte miliona euro. Në faqen 8 dhe 9. Strategji manipuluese të normalitetit të Ramës e mund vetëm strategji e ndershme opozitës. Në faqen 6 nga Neritan Sejamini e lexoni këtë shkrim. Politika e ditës, kreu i kuvendit Ruçi takon kryeministrin Maqedonas Zaev,
Lulzim Basha, Bashkimi Europian ka dy standarde ndaj qeverisë së Ramës. Erion Velijej, të mbjellim një pemë për njeriun ton, shqiptarët e diasporës, letër për kryeministrin Rama në faqen 4, 6, 7 dhe 14. Specialisti Fadil Kepi, pensioni i shtetit dhe ai përpunojësi të kooperativave, masa e pensionit për individet kur ke më shumë vite pune dhe dalja në pension e emigrantëve, në faqen 10 dhe 11. Prokuroria nisë hetimet, identifikohen zyrtarët në qendrën spitalore universitare në Tereza për stokun e 520.000 medikamenteve të skaduara, të cilët përbonin 93% ilaçeve me vlerë 5 miliard lek, në faqen 14. Mozaik dhe aktualitet, Vasil Zhapa, oratoria e poetit partizan heroi popullit Memo Meto, ambasada Shëbas nuk u jep viza turistike këngëtarëve për punë. Ministri Çuçi, qendër kërkimore për pedagog dhe studentët në Universitetin Bujqësor të Tiranës, ngordje të bletëve në Korçë, mungojnë specialistët dhe subvencionet. Ushqimet për pacientët me dializë, detajet i gjeni në faqen 22. Opinion dhe koment, lumti që e përcolle mamën me këngë në faqen 16. Dhe artikulli përmbyllës i gazetës Telegraf për sot, Novruz Hasko, luftëtari i brigadës nga Bashkim Koçi në faqen 17. Këto ishin titujt e të përditshme të Telegraf, ndërkohë ne do zhvendosemi te gazeta e radhës Rilindja Demokratike, shohim edhe aty titujt e faqes së parë për këtë ditë e njëjtë. Shqipëria në këmbë, kushtrim nga Dibra 16 marsi, uragan popullor drejt Tiranës. Dosja 184, pazaret e Ramës me krimin. Në këtë dosje janë kapur Gafil Rama, Gjiknuri Ahmetaj, Manja, Bazin Dreu, Sterkaj, duke bërë pazare me Mirlalen dhe krimin organizuar për të blerë vota. Dash media dhe gazetarët kërcënuar në Shqipëri, Basha, betejës do t'i shkojmë deri në fund, do të heqim me njëherë taksën Rama për naftën, 300 lek më lirë për liter. Për ishin titujt e rëdos, ecim me gazetën e radhës të përditshme në integrimi. Shëbaj vëvullën shqit blerjes së votës së Vasili, Departamenti Amerikan i Shtetit foli qartë, zgjedhjet e 2017-ës ishin shqit blerje vote dhe presion. Nga shqit blerje votës u zgjodhi Edi Rama, kjo qeveri dhe deputetët që ndërtuan kapjen e shtetit, ndaj Edi Rama dhe qeveria janë të jashtëligjshme. Rëzimi tyre është shpëtimi i demokracisë dhe i qytetarëve. Në faqen 2 dhe 3 gjeni këtë artikull kryesor. Klajda Gjosha, zëvendësimi mandateve jo ligjor dhe antikushtetues, në faqen 6. Koment qeveria ra, po në faqen 6. Edmond Panariti, Lëvizja Socialiste për Integrim, jo pjesë e një parlamenti të shëndëruar në zyrë notariale të qeverisë. Në faqen 3. Edmond Haxhinasto, sovranit nuk mund t'i blihet vullneti në përmjet paras, forcës, apo kriminelve, në faqen 3. Të tjera shkrime, Endrit Brajmlari, LSI nuk do t'jetë peng e interesave private të askujt, në faqen 3, dhe artikulli përmbyllës, letra e kryetarës së LSI-s, drejtuar KQZ-s, Monika Kryemadhi, çdo mandat i dhënë nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, nga lista shumëmorore LSI-s, spërfaqëson absolutisht këtë parti, detajet i gjenit plota në faqen 3. Mirë, kjo ishte pasqyra shtypit, këtu përfundon ora juaj edhe për sot. Publicitet, pas pak vjen ditë e re me Dajanën dhe Besin, bashkë ritakohemi në edicionin e shkurtër në orën 9.